që sonte Armand Shkullakun. Ndërkohë do të kiti të falson, ndërkohë që është data 5 mars dhe kanë mbetur nga 25 prilli, i bjetë kanë mbetur paka shumë, se i bjetë më pak se 2 muaj. Më pak. Një muaj e 20 dit. Një muaj e 20 dit nga zgjedhjet e zonjës zotrin, pa unë burko me Shkullakun, me Curin, fillojmë, Ledi më duke se ka një... Jo, Ledi nuk ka si sinkron këtu. Ka pasur, vazhdojmë batutat e kryeministrit Shqipërisë, zonja zotrinë në për ekrane, a i këtë javë ka bërë disa lëvizje, në fakt, Ledi quajmë surprizë, po para se të shofim lëvizje e ti të fundit, unë duaj që ta filloj këtë debatë sonte me Curin, me Shkullakun dhe me një ama kafe për balë, për qefin tonë, lidhur me një thashe themnaj, e cila duhet thënë nuk është më thashe themnaj, po janë është përhapu shumë, ka kohë, tani po forcohet nga dita në ditë, idea ose më mirë hipoteza Shkullak e një bashkëqeverisje të mundshme, Lulë Basha, ose më mirë PDPS, ose PSPD, pas zgjedhjeve të 25 prillit. Thonë që në fakt këtë lloj teze është i hapë qeveria, majoranca, me propagandën e saj, me qëllim ulje dhe tensioneve, largimin e elektoratit, djathë e tjere tjere. Mi të të, po të shofësh deklaratat e fundit të Metës dhe disa sinjale të tjera, jo vetëm skeptikët, por dhe njerëz të tjerë, dhe ata më naivët kanë filluar që ta shofin këtë si opcion, a është e mundur apo jo? Plaset pyetja e parë në ekran, Ledio. Dhe përfilloj me Shkullaku me njerë Shkullak, si pasi, a është e mundur kjo, duke parë kontekstin e përgjithshëm, një qeveri e përbashkët, Rama Basha pas gjedhjeve, gjithmonë nëse shifrat, nëse numrat e detyrojnë këtë loj bashkëqeverisje? Numrat dhe të të rronin, për të themin që ose do ishtë rezultati 70 me 70. Pikërisht, ose për shumë 69, 68... Me 72. Për kë? Po themi, e zëmë se është për shumë PS-ja partia e parë, PD-ja partia e dytë, dhe sigurisht LSI-ja e treta. Me këtë do bënde Rama, do bënde me Metën ama me Bashën. Ka fluat të thonjë që Rama do ishte mërë hatë me Bashën, që ka kysh? Bënde i bashkëqeverisje. Sa e mundur është Shkullak? Në politikë gjithçka ndodhë, nuk mund vëmë basne që gjithçka është pa mundur, sepse asë një nga ne nuk është në mëndjën e njërit apo tjetërit. Asë një nga ne nuk e di se qëfar mund t'imponohet politikës në basë 2 muesh. Por ajo që them unë, pse shikoj këtës një lojt diversioni? Ashtu si që the dhe ti, më tepër të janë zëra që dalin nga majoransa. Po ta vëmë re, gjuhën që përdo Rama, jo vetëm kovët fundit, për dhe në vazhdimësi, ato batutat për cilat i folit, janë që Basha është djali mirë. Shumë i mirë, po. Që problemi është Meta dhe Berisha, po që Basha s'ka qarë bënë se ja kanë lidhur duart këta, se pra është një fabull që Rame kanë ndërtuar pak nga pak, muaj pas muaj, ndosha dhe vit pas viti, që shkon dy drejtime, spari për të bërë të diversion për cilin, po të diskutojmë, dhe së dyti shkon dhe i desë që shiko se prap ky që nga më i mirë dhe më i zoti, është ky fuqia, gati fuqia hynore, që selekton partnerët. Për t'i futu në sjetë dhe të jo. Me këtë martohem, me këtë smartohem, me këtë mund bashketoj, me këtë e përjashtoj. Pra kjoja ka dhenë vetës të atribut që vetëm kjoj ka cilësit të zgjedhi, si që zgjedhë se kush do vaksinohet dhe kush jo, ashtu zgjedhe këtë do bëj partner. Pra ndaj them që është dy fisht, pra në radhë parë kryon një lojt diversioni, ajë sa mund t'ja ri, në radhët e votuze, dhe radhë dytë, jep vetës këtë fuqi që ajë mundohet prej 8 vjetës t'ja veshë i vetës të pushtet pak nga pak në gjithdo drejtime, jo vetëm në zgjedhjen e partnerit. Pra jemi në një, po themi, jemi në një kontekst ku kemi njëri që bën edhe ekipin e ti, edhe ekipin kundërshtar, por bën edhe arbitri. Pra është ai që vendos, po rregullat e lojës, është ai që vendos fatin. Bën veshin dhe diellin. Dhe palëve tjera. Por, si pas vendimit tim, unë e shoh të pamundur një koalicion tillë, sepse, si që thetë në fillim, këtë do a vendosin numrat. Jo, flasë gjithmonë që se anë numrat. Po s'ta vetëm 70 me 70 do kishtë kuptim, sepse në qofë se opozita me 71 mandate, nuk besoj se ka një interes sajnë që të fusi prapë në bashkëqeverisje e Diramën. Qëfar interesin ka... Jo, nuk përflasë në këtë ekuacionën. Flasë ekuacionin kur asë njës për shumë s'kapë 70? Njëri do t'i kapi. Pse do t'i kapi?
Po do t'i kapi o opozita, o Edi Rama, se s'ka kusht t'i kapi. Jo, pra, në që se numër danin t'ila, që si? Se cila pal të duhet të bëj koalicion. Po s'ka pra, o 70 me 70, se nuk kanë si... Po pëse, mando, mund t'jetë për shumë Rama 6-7. Po, dhe ta ta ma... Diferencën tjetër, për të bërë 120, e merë PD-ja dhe LSI-ja. Rama merë 6-7. E zëm. Atere, PD-ja dhe LSI-ja... Kan, sa i bje, tani, se duhet bëjnë logaritë? Kanë 73. A ti thua të dyja, po mi po rengu, po partia e parë thëritet për të bërë qeverin? Jo, s'ka rëndësia, e thëritet aji që ka... Kë? Për partia viz koalicioni... Po s'ka koalicion? Janë koalicion, nuk është koalicion de jure... Po pra? Por Edi Rama, që të shkoj ke presidenti për të marrë dekretin, po? Duhet i tregoj presidentit po? Që aji ka 71 mandate... Rama ka kohë një javë për të blerë, nëse mund të blerë dikë, nëse... Kjo në intereson e... Por, a i duhet këtë 71 mandate, sepse shko Lulzim Basha me marveshjen me... Shko Lulzim Basha duhet këtë shkuar njëre drama, pra. Po, pra, po janë koalicion, po të themë. Basha plus, mos nga tro. Jo, unë nga tro, sa po e thejë që koalicion nuk janë de juro. Nuk është de juro koalicion i registruar si i tiju no, para zjedheve, sepse kushtë pra, të duhet nuk e lejon. Pra, presidentin, nuk mund të thërasi sot partinë e dytë, por, që ka koalicion a i jo, politikë. Por, jep një farkore. Partia e dytë dhe e tretë po? Bën një marrëveshje me 26. E kanë bër pra. Me 26 prill. Po. Dhe deklarojnë presidentit që ne kemi 73 mandate, që ja ku i kemë emra që votojnë qeverinë tonë. Kjo nuk kupton? Nuk kjo... është rradha që përcakton mandatet. More, tani dëgjoj, nëse do detyrohet presidenti thrasi partinë e parë. Ka dhe skenar tjetër pra. Po thrasi si ka 71. Rama. Ka skenar tjetër, pa tjetër. Cili skenari? E para njëherë nuk i dihet nëse janë vetëm tre partia, apo mund të futet në lojë në një 4, në një 5, me 2 deputet, me 3 deputet. Pa ata janë më të rezikshmit për votacion. Pra ndaj thashë janë numrat. Po prapë, po numrat, po si morët ju të gjitha opcionet. Morët vetëm tre lojtarë, pritë, se s'ka tre. Cili ishtë opcioni më mundë shumë, sëri? Opcioni më mundë. Opcioni, do më në cili ishtë ekuacioni që të qonë të kjo opcioni i bashkëveristjes? Që u shpreja mirë. Mirë u shpreja. Kush do mposhti kë? Pra, ideja është këtu që nëse Rama dhe ashtu do ndodhi, del partia e parë, por nuk do t'i kapi 70 deputet, do jetë diku te 66-67 që thua ti, shqetësimi ti i parë është të gjithë 3-4 të tjerë në për kalamishte. Njërë, më sjaroni një detaj, dhe reagoni dhe ju që nga shifin një shpi, zonja zotrinë, 068-20-02-868 është numri emisionit, 068-20-02-868, përgjini pyetje e thjesht fare, do për të thoni vetëm e mundshme, ose e mundur ose e pa mundur? Po jo. Shikoni pyetjen, po jo. Curi, e zëm se kap 67 Rama, me ta kë thret vëlla? Kjo është pyetja ime, me kushtetut, me ligj. Ramën. Thret Ramën? Po. Bravo. Pra, e merë Ramën atje. Ramën i thotë, zotri, unë sa kom lë të bije qeverin? Sa që nga kushtetuta? Sa e ka kushtetuta? Një java, dy javë, nuk kam isë. Nuk ka fat, ka një fat. Shumë nëzishme se është moment i blerjeve. Po ai të blenë brenda natës, po pe kandar mendje, ka lidhur tani për atë punë. Ka vëlluar tani, dakor. Blerjet janë gati, pse akoma ti me blerjet. Okej, dakor. Blerjet janë gati, pra. Pra ai është e sigurt po do thrasi Ramën. Ai do thrasi Ramën. Bravo. Rama tani ka hedhur rrjetat, të kemi thënë. Po ka kohë. Se do kërkoj deputet në për Kallamishte. Nga Kallamishtet mund të dalin ose deputet renegat të dy partive të mëdha, që kanë treguar se dalin, nuk është ndonjë gjë e pamundur. Diskutohet. Ose ajo që mendoj unë është që mundet partitë e vogla, po them kot të mund të futin nga një nga dy, po i futën dot, këto partitë e reja. Qartë. Ata i ka më të mund shumë ai për të thirrur në qeveri. Nëse jo ata, atëherë do bëhet negociata të forta. Pra, ose do bëhet negociata me LSI-n, duke i ofruar më shumë se sa i ofron PD-ja, qoftë edhe gjysmën e qeverisë, po them kot, ose ndarjen e mandatit në gjysmë, po them ofrime pa fund, vetëm hajde që ta marrë. Pra, do hidhen zarrat, pazari është i hapur. Do hidhen rrjetat me peshkareqe. Pra po do një parti e parë ky? Ai bën pazarin, pra. Tu bëhet pazari niveleve të larta nga të gjitha anët. Patjetër. Tani, brenda këtij pazari. Se këtu duhet. Pazari se tre pazare janë, po ti s'më lot i them. Po jepi. Pazari i parë është me këta të veglit që është më i thjeshtë. Ta 1-2 që mund të dalin. Po këta kanë një mundësi jo fort madhe për të dalë. Kështu që më mirë evitojmë. Më mirë evitojmë. Si opsion, e lëm atje teorikisht, po është teorikisht. Pazari i dytë është me LSI. Më i mundshëm cilësisht, po i mundshëm. Më i mundshëm ish me LSI-n. Se LSI-ja, patjetër, pse? Se çka ka? LSI-ja është. Se ky është debati sot për mëkamë. Andin nganon LSI-ja. Tani Ramës midis Metës dhe Bashës. Kë intereson të ketë qeveri? Interesi i tij është me Bashën.
sepse aty s'ka opozit fare dhe bje rahat edhe 4 vjetë. Do ketë opozit me dhe përsa të bëhe, një, një narracion në rim 2 vjetë për integrimin, bëjmë reformat të mëdha, bëjmë ligje të mëdha dhe pastaj ndajemi prapë dhe bëjmë një partitë të tjera. 2 vjetë ty, 2 vjetë unë kryeministre të tjera. Ose një zgjedhje në mes mandati, bën një, një, në marveshe bën një partitë të reja. Po, kjo intereson Basha. Opcioni i dytë ishte Meta, thuati. I tretë ishte Basha. Opcioni i dytë më realist është Meta. Me LSI-n. Nëse këta i ofrojnë më shumë se sa PD-ja. Me gjithë sharjet që janë bërë, këto harrohen, thuati. Jo, jo, përveç sharjeve, LSI-ja është parti e rrezikuar me dezintegrim, me zhdukje. Dhe armiqtë më të mëdha të LSI-s janë ose PS-ja ose PD-ja, sepse asnjë nuk e do LSI-n si çiban mbi shpatull të bashkëqeverisë. Mm. Dhe LSI-ja mënyrën e vetme që ka për të mbijetuar është të bëj pazare o me njërin anën me tjetrën, për sa më shumë ministri, pushtet, drejtori, vende pune, edhe para apo desheti. Kështu që ky është ky skenari. Ky është skenari i dytë. Po. Skenari i tretë është bashkëqeverisja e madhe që tham PD, PS, LSI-ja. LSI-ja bie në opozitë. Tani le të shohim mundësitë e skenarit të tretë. Okej. Okay. Ti shkullaku pa shkuat e shkullaku. E di që shkullaku do të thotë sfundur dot në mendjen e Bashës, nuk e di. Jo, në rregull. Ti vetë si mendon, Basha mund ta kapërdi këtë gjë pra, mund të dali para publikut, të gjej gjithë rrezikimet e botës, të thotë tani unë nuk kam ç'bëj, do futem bashkëqeverisje sepse nuk shtyhet më, nuk mund t'ia lëm dot pushtetin vetëm këtij, duhet ta ndajmë patjetër për të mirën e Shqipërisë etj. Etj. Vetëm një mënyrë ka Basha ta shpjegojë para publikut, që pos vajta unë me Ramën do shkoj LSI-ja. Pra, ti thua publiku... antarësi së vetësh, më mirë të rrim në opozit dhe 4 vjetë të tjera që shkojnë 12, dhe doja 12 vjetë në opozit, imaginoni se sa dëmtohet, edhe ajo, sepse partit pushteti i mban. Ose... E bëjë 12, së shudit dhe 16. Po pastaj nuk kam më ndalim, dhe partit i mban shpresa e antarëve të saj që të vinë në pushtet dhe të përfitojnë në njësë, partit grupime interesë. Pra të thua Basha e gjeni rrezikimin. Vetëm këtu justifikim ka ja, po e që më mirë të shkoj unë, sa të vej Meta. Po, sa të vej Meta, më mirë të shkoj unë, bajmë një 2-vjeçar, shkatrojmë LSI-n, ndërkohë që urrëtia për LSI-n në antarësi... Rikthehet prapë atmosfera 2017. Po patjetër, në antarësi poshtë në bazë ka urrëtie të madhe, pse mendoni ju se nga që kryetarët Rrim Bashkë dhe poshtë janë bashkë sërish, në poshtë ka urrëtie të madhe mes antarësisë. Ka një lloj xhelozie. Që xhelozi pra, po, ne jemi më shumë ata marrin më shumë vende pune. E marrësh. Dhe pastaj me këtë justifikim Basha mund të futet në një lloj bashkëqeverisje, qoftë edhe me një qeveri teknokratësh ose teknikësh, për ta përgatitur vendin sërish për një zgjedhje të tjera që mund të vinë mbas 2, 1 apo 2 vjetësh. Po kjo vetëm nëse LSI-ja do të rrezikonte të shkonte me PS-n. Nëse LSI-ja tani, se LSI-ja e ndan, rri me kokëforci, me vendosmëri dhe i qëndron firmës së saj që hodhi para disa ditësh me edhe me një sfond kështu heroik. Do ta flasim atë. Nëse rri me PD-n, atëherë do thot rotacioni. Shkullak. Nga tre opsione, nga tre skenaret që tha Curi valla. Atë e lam atë të parën. Partitë e vogla e lam njëherë nuk i dihet. Mund të marri Rama mund t'i marrë edhe Basha. Ai ka shumë pikë pyetje. Kush ofron më shumë edhe aty? Kush ofron më shumë? Pra këtu është çështje pazari, kështu që nuk e dim. Tani sa i takon LSI-s, pse them nuk ndodh. Nëse Rama merr 6-7, siç thua ti, Rama shkon në opozit. Nuk ka asnjë shans të bëjë qeveri. Pse? Sepse e vetmja arsye që LSI-ja do të kishte, po themi, teorikisht, për ty një ri qeverisje me Ramën, po i heqim këto kostot. Morale, çfarë kanë thënë, çfarë s'kanë thënë etj etj, po i quajmë zero këto. Në politikë hiqen këto zonë. Për momentin. Do t'i japi se Rama do t'i ofrojë diçka apo jo? Normal. Po atë diçka pse mos ta marrë me Bashën kryeministër? Prandaj pra ka bërë pyetjen unë, Rama Basha qeveria për Bashën. Mund të jetë diçka më shumë. Po dhe më shumë Basha. Okej, okay, në rregull, qose Basha i ofron më shumë. Prap jemi në çështje negociate. Po, por në prandaj them unë pa mundsinë e pranojmë dot apo jo? Pra ekziston një impossibilitet absolut që LSI-ja të mos bëj koalicion me PS-n? Ose PD-ja? Ose PD-ja? Imposibilitete nuk ka. Nuk ka imposibilitete, thash që në fillim. Por unë po them. Tu jeni dakord te kjo? Në momentin pse? Se unë mendoj që LSI-ja rrezikon. Ja pritëm mbaroj. Dakord. Se si LSI-ja, si Partia Demokratike, a? Besojmë se janë rritur në elektorat. Këto 4 vjet janë rritur fal pa kënaqësisë të njerëzve me qeverisjen, se njerëzit nuk kanë pak kënaqur me LSI-n apo me PD-n. Zakonisht këtu qeverisjet ndëshkohen në vot. LSI-ja rritet si pasojë e pakënaqësisë nga të dyja krahët, mendoj unë. Ajo gryen elektorat nga të dyja krahët. Në rrethana të caktuara. Ka gryer në 2017. Dhe tani pse jo tani? Sepse s'kishte Partia Demokratike në terren 2017. Partia Demokratike ishte në bashkëqeverisje me LSI-n ke më shumë shpresa të vishë se pak antarësi ka. Kurse PD-ja dhe PS-ja nuk i punsojnë dot gjithë antarët. Dakor, po. Tan po bëhemi në ekstrem. Nuk pragmatizmin e LSI-s, po ka një
ka një qëllim tjetër ose ka një nevojë tjetër ose ka një domosdoshmëri tjetër tek njerëzit, të paktën 4 vitet e fundit, nuk po them 8 vjet, të paktën 4 vitet e fundit, për të çliruar nga një lloj stagnacioni ekonomik, rënimi moral, mungesë lirie, pra njerëzit. Dakor, dakor, po vendimet do marrin liderët në fund. Do sakrifikohet, do dalë. Është narracion deri në zgjedhje. Do dalë aty. Ne flasim të nesër mbas zgjedhjes apo jo? Po jemi një ditë pas zgjedhjes. Nëse doni të nesër mbas zgjedhjes, po them pse këta PD dhe LSI që kanë bërë një marrëveshje bashk, që nesër në Amerikë kanë 73 mandate të dy bashk. Pse mos ta bëjnë qeverin bashk, po t'i falin Ramës 4 vjet tjera? Si njëri, si tjetri, sepse do t'i japi Rama 3 ministri më shumë. Po, LSI-ja, për LSI-n po, 3 ministri më shumë. Po do t'i japi Basha 6 ministri më shumë. Nuk është çështje ministrisë këtë radhë. Është çështje vendeve të punës. Sepse LSI-ja e provoi me Ramën dhe pas nga Bashkëshivërisja me Ramën, doli më e lodhur se sa nga Bashkëshivërisja me PD-n. E vërtet është kjo. Kurse nga një Bashkëshivërisje me Partinë Demokratike dhe me Lulzim Bashën kryeministër, i cili provohet për herë të parë, dhe për nga natyra nuk është, po themi, nuk mishron dinakrin politike, kurthet, intrigat. E lëmë arogancë, po them kurthet, intrigat që Rame ka qenë perfekcion. LSI-ja në çdo rast do ndihet e rrezikuar nga Rama. Po tjetë... E rëzon, nuk ka pse të ndihet e rrezikuar. Po Rama mund tjetë i rrezikuar nga LSI-ja. Po, se e rëzon ajo po doli nga koalicion. Ata them se është e rrezikuar, se çfarë provoi LSI-ja. LSI-ja provoi që në momentin që u nda nga Rama, vajti me PD-n. Jo, i ikën disa nga figurat LSI-së. Ai merr me veten. Ja mori ai mjeshtri, bën një video me Lefter Kokën dhe të merr nasipin. Bën një video, me Monikën dhe të merr atë tjetrin. Pra, i mori dhe Besart Gadim PD-s, pra. Le të shihim sa gjesh pas video me nasipin, aman se mori mallin. Është gati, është gati. Duhet kameleonin e si ndryshon. Gati të marr Alim Kosovën. Ramsi është një kameleon i papar. Gati të marr Alim Kosovën këto ditë. Po pra, aman le të shihim me kërkesë, të Alim Kosovës. Sa do ti marrë të gjithë? Un po them, trafik, personalitete shka. Po flasim për mandate curi, nuk po flasim për personalitete. Personalitetet trafikohen. Ke Josefinën, mund të futet Josefina në parlament. Tani më mund me diçka tjetër. Un po të them Lefter Koka, Nasip Naço, ku mbaj mend sa i mori LSI-s. Po dhe ata me mund janë. Po janë mandate, janë ministra. Nuk janë personalitete që ndoshta do shkojnë, ndoshta do shkojnë. Pra LSI-ja ka provuar që nga bashkëshivërisja me Ramën. Atë pyetje. Rama i ha kokën. Atëre hipotekë. Kurse Basha, po ne ka dhënë të provë. Kokën LSI-s kanë dashur të kanë dhe duan të janë të dyja palët. Një sekondë, le të dëgjoj çfarë. Mirë mulla, kaq partia ke di sa as për pikot verës vjen, po ti edhe qytetar mulla. Ore pi një ujë kot verë, çe apo ke hallë të shpallin armik ti. I shpallur, nuk e shpallur akoma, po ti në listje për armik. Ku je mulla? Na shkatrova mulla. Ha? Shive çik të shive. Ona si, unë më folti. Jo, më da, kjo është pak këshu, këta është nuk ka kuraj, si këtë për më në do vjetë. Jo, më kuraj o kaj, po kuraj o kaj, po ka atë burnin që do që të avrasin, të avrasin në Mexhelis, pas taj të rinjaj. Po më shumë e ka vra Lona, me ka thonë të dhej Lona gurin për aktite, ku këtë? Ona si. I me 2 metra burë. Në e këtë verën e ditë, ojë, raki skrapaj, naftoj ditë, burë, ajde, të përshëndesim vla, ti është mirë. Loja me kupa, nga ato bën çfarë mjeshtri pa parë që është. E gjeni do thot ku është, e lëviz kupat, ban veta gjeshti, as njërës të gjenë, nuk është fare letra. E ka i në gjep. E ka në gjep a i, i gjenjen gjithë dë janë. Praja jep kujtë. Dhe ta bje në kurthin e pikët. Praja jep kujtë dojë dhe ata vdesin të marin nga i. Ta nga smaj që i bisedën unë? Se deri këtu ishte i qartë diferencët dhe qëfar i bashko dhe qëfar i diferencët të dyve. Tani, një rast tjetër hipotetik, se vdes projektoj vetëm të ardhmen, kjo e tashmja dhe shkuara më nuk e di më trishtojnë shumë. E zëmbri moment që Rama merë 6-7, dhe e zëmbri moment që janë futur 4 veta, po themi, po marrë asin ideal, 4 deputet tjerë që si janë asë LSI-s, asë PD-s. Jo, që është pazar. Pak e vështirë është kjo, pri sekund, pak e vështirë është këtë, ndodhe po e zëmbë se janë. Që të futen katër, të futen dhe Josefina, dhe Astriti, dhe... Po Josefina nuk është aqe pa mundur. Jo, nuk po them, jo curi. Mos e konsiderat. Leta imaginojmë që të futen. Imaginojmë, në regu. Tani, me katër Rama bërë 71. Tani, pyti ashtë kjo, dha. Pap dollën këta. Në jemi 26, 26 jo gjanën, po do në që i kohë, se këtu së nëmurojnë si në Kosovë, do të kohë, po i ka këto. Tani, qarë bërë shkullak, po fillojnë nga ty pasame të surin. Qarë bërë këtani? Thot, me që unë i kam këta të katërt, që i kam letësisht, janë, kalojnë nga unë.
e bëj qeverin deri rahat me 71, apo nuk riskon se 71 janë pap, gjërat vogla janë, se një pakënaqësi rrugës pap bie. Apo thot, se vla, o ti futem ta bëj tamam, ose mos merre me gëcmoset me vogëlsira. Dhe në atë moment thot, ore, o ta mbyll me Bashën, ose me Mecën vla, se nuk shtyhet me 4 veta mandati. Pra, vup, fut njërin atje, edhe mbledh mendjen, vla, opozita bie fare minimumet, çfarë bën Rama në këtë moment? Çfarë zgjedh shkollak sipas teje? Qose Rama i merr atë katër dhe bën 71, a? Dhe përdor këtë 71 si mjet presioni ndaj njërit apo ndaj tjetrit që shikon në bëhet 71, po kush do vi nga ju? Po pra. Se jam i gatshëm për bashkëpunim në emër të integrimit të Shqipërisë të që janë këto me radhë. Ky pastaj shndrohet në problem për PD-n, për LSI-n nuk e di. Nuk mund ta them sepse LSI-ja është një parti e cila e ka bërë shpesh kingmakerin. Për PD-n kthehet problem. Nuk mund të shkojnë, po them 60 mandate të Partisë Demokratike, shtojtë se 71 të Ramës. Nuk do kishte kuptim. Prandaj unë them që i vetmi rezultat që e arsyeton një koalicion e legjitimon të madh është 70-70. Ah, dakord. Nuk ka asnjë opsion tjetër thua. Nuk ka, sepse me 71 do duket Basha sikur po shkon për të ngrit tas me sup. Që mos ta hajnë ta tjerët, po të shkojë të haj Basha. Qartë. Nuk kupton? Dhe është i qeveri... Shpëton partin Basha o shkullak? Shpëton partin Basha? Partia Demokratike dhe një 4 vjeçar tjetër në opozitë, se di. Dëmtohet jashtëzakonisht. Po ja, është historia e politikës. Unë po them nëse opozita del pituse. Një parti që rri gjithkohës në opozitë, ne po diskutojmë nëse opozita merr mandate më shumë se sa. Merr pra më shumë, merr. Po, është fitore opozita. Dakor, dakor, po problemi është a do t'i blej Rama apo jo? Ore Rama, ketë mundësi t'i blej. Ore Rama mund të shpalli rimbledh pra parlamentin e vjetër dhe thotë që jo, jo. 10 mandate nuk i quaj. Mirë, mirë, jo. Ose këto 10 janë të mia. Bëj lojë ligjore pra. Tash po nuk pse nuk mund blej gjithçka. Lojë ligjore është kjo. Dhe Rama e ka thënë vetë sepse Rama e di atë. Do gjë që nuk bëhet me lek. Nëse ne nuk marrim, nëse unë nuk marr 71 mandate, ka thënë do largohem. Do shkoj në opozit. Lërë më shtotë ai. Një pa një, po sepse pse e thot këtë gjë? Pra gjithçka është e mundshme. Shumë e vështirë. E thot këtë, e thot për të Curi shumë e vështirë me 67 mandate të legjitimosh bashkëqeverisje. Dakor, dakor, po këtë e thot për të motivuar mbështetësit e vet. Bashkëqeverisjet. Bleri do t'i bëj. Bashkëqeverisjet e mëdha. Se nëse flasim PD LSI, nëse flasim PS LSI, unë e kuptoj dhe jam totalisht dakord me arsyetimin tënd. Por koalicionet e mëdha që të themelohen ka nevojë për pak themele qëndrueshme. Ka nevojë për fabula të mëdha. Po pra. Fabula e madhe është integrimi evropian. Por integrimi evropian bën që sot ata po duan dhe nuk kanë zgjedhje fare. Jo, më shpejt. Duan ti vazhdojnë çështjet tjetër. Jo, do të thotë sullaku që është një fabulë ajo që mban. Ajo mund të bëhet në çdo kohë integrimit. Ajo pra është ose ajo lufta do ishte, po luftë nuk kemi, kështu që kjo. Fabula është veshja. Veshja, veshja. Duhet trupi, duhet manekini që t'ia vësh veshjen dhe infrastrukturën që mund të çojë në një bashkëqeverisje, infrastruktura krijohet nga konjunkturat elektorale. Nuk mundet një opozitë që del fituese me 71 mandate. Jo, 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 nuk po flasim. Ajo, atë po po flasim. 67. Jo, ne themi, Basha do thotë, do të shkojmë ne me Ramën apo të lëmë LSI-n. 67. Kaq. Jo, unë thash tani versionin 67 dhe 4 të tjerë. Po pra, 67 Rama. Atë iku ajo më. 4 të tjerë më që janë për LSI. Po pra, 67 sa i bie këta të tjerët apo 68 edhe 4 4 të pavarur. 4 të pavarur. Pra, Rama nuk del fitues me koalicionin opozitar. Nuk mundet koalicionin opozitar thon tani 68 deputet, që shikoj mos i merrti ata të katër se po vim ne. Pra nuk bëhet. Nuk bëhet. Do ta vendosi vetëm bëhet. 70-70 për. Ti thua bëhet. Bëhet. Po si bëhet mos uri? Me lekë vëlla si bëhet? Pse? Si të blej opozitën Rama? Patjetër, deputet të caktuar. Edhe deputet të caktuar. Nga Basha. Po dhe nga Basha. A ti thua të mbajtë të katërt? Mi mirë, ajo gjë tjetër. Po shkon edhe dy të tjerë. Ja, ai mund të blej. Po pse çaka? Më mund të blej gjithmonë. Gjithkohës. Tu kanë dalë president me deputet. Ne po diskutojmë politikisht. A mund ndodhi se po futëm blerje? Që nuk bëhet me lek, bëhet me më shumë lek. Në rregull, po me blerje nuk diskutojmë kontë pra. Ne diskutojmë të gjitha opsionet. Ora ai mund bletë deputet nga Amerika i sjell tu, po po them jo, nga Amerika nuk i kish. Kta që janë këtu pra. Po me shumë lek më. Kjo është dhe një alarm për këta që po bëjnë lista tani, se disa ditë kanë që të vendosin njerëz besnik, sepse ka treguar që dhe nga PD-ja dhe nga LSI-ja janë shitur njerëz. Pa diskutim. Janë bler nga ata. Kjo që thua ti është aksion, që Po pra, ne marrim gjitha opsionet e mundshme, që mos tonë pastaj ndoqim shkullakun dhe Curin dhe s'taj thanë dhe këtë gjë. Po them politikisht, çfarë ndodh? Do të thënë se duhet të kuptosh që unë i qendroj pragmatizmit në politikë. Po, që lidhet me pragmatizmin, ka dhe një frym që ta imponon rezultati zgjedhje. Qofse Rama del 67, 66, 65 mandate, ajo që krijohet më një herë, për shtypja më njëherëshme që krijohet, është Rama humbi.
Në rregull pra. Dhe ata të katër që përmendet ti, po. Thonë pse të shkojmë me Humsin? Po të jep më shumë shkollat. Shkojmë me këta të tjerë. Jep me ministria, dalë ministra atë. Ta do të japë një ministër. Do të them qus, do të futesh dhe koeficientin e turpit. Ku ka turp? Sepse kur provon një parti të re, një forcë të re. Shkolla, ku kanë turp? Mi pra tani mos ta banalizojmë. Po ka turp aty. Mos ta asnjëri s'ka turp, mos ta banalizojmë idenë, domethënë. Ideja është kush ofron më shumë kaq. Po jo pra se nuk është kush ofron më shumë, është kush merr vota më shumë. Kjo është deri në datën. Ajo determinon. Në datën 26 ajo determinon pazare. Ajo determinon dhe negociatën. Unë mendoj që do bëjmë pazare të mëdha. Ne sot nuk kemi këtu shkollak, curi për të gjetë të vërtetën. Ne jemi për të bërë rrugtimin drejt. Do mos të vërtet kush e gjen atë pyetje. Një nga këto që thamë ne do ndodhi se s'bën, se s'ka mundësi të tjera. Njëra do ndodhi. Ne e mbuluam në mënyrë sferike. Njëra do ndodhi. E. Ole dio, shihni çik të lutem këtë klan im sepse më erdhi tabela më thot 494180, ka vatu shifra deri tani. Ja ku është. Sot kemi mundsin miqtë e mi që na shikoni gjithandaj në gjithë botën, përveç Shqipërisë, Kosovë, Maqedoninë, Maltëzi, ku diun, Australi, Amerikë, Europë, gjithandaj ku jeni, Zeland 3. Sot na mungojnë, sa mungojnë shëlla për të bërë gjysmë milioni? Sot kap ai, kap balkoni të Bastin. 6000. 6000 vet, ai, më pak se 6000 veta. 6510, ëh, shkolla? Po. 6000 njerëz duhet të abonohen sot gjatë emisionit deri në orën 1 të natës, dhe gjatë emisionit zonë lirë. Nuk do ishte keq fakt, do isha shumë i gëzuar sepse i bie gjatë emisionit sot në Curi, zonë lirë, të arrinte gjysmë milioni. Klani im. Ju do thoni si ta shkakoj marrë? Do të arrin fund. Është fare vjesht, është falas, mjafton të keni një aparat smart, celular, iPad, ku diun, kështu thuaje, laptop, televizor që të jetë smart e gjitha këto, e shkarkoni falas pa paguar as i lek. Dhe sot do ishte në fakt eveniment se do kapnim nëse do mundemi, 6000 veta janë shumë në fakt. Po unë do ju them më pas here, bëjani sepse do jem shumë gëzuar në fund, do të qeras me një gjë. Po po. A do të qeras me një gjë të bukur shumë, se u them është surprizë. Gjitha këto që thoni, tani mesazh pafund, o file më thot një miku im nga Imara. Të gjitha këto që thoni i din edhe votuesit. Dhe do t'japin zgjidhje. Më thonë, mesajet janë pa fund, të thjesht për të kryuar një atmosferë, me dy lista, Ariano 64 me Rama, vjetë më pak se tani, po do t'a shpegoj, me dy lista PD dhe LSI e maksimalizojnë votën. Një sekund. Atere, opozita do marrë, opozita më thotë një miku im, do marrë 78 mandate. 78 si merë do të, po deri të 75-a është e mundur. Është e mundur. Pa tjetër. Si opozita jo i merë numrat. Ne themi qëfar mund të bëjë Rama me dinakrit e veta politike. E pa mundur, më thotë dikush tjetër, që të bëhet kjo gjithë, bashkëveris i Rama Basha. Po thuaj të pak dhe 5.800 shkarkime bëjë gjysë milioni qytetarë ku do në botë. Po pra, 5.800 shkarkime duhen për të bërë gjysë milioni qytetarë ku do në botë që kanë shkarkuar klani im, që e kanë në aparatin e tyre. Në aparatet e tyre smart. Kisha simpati, po me këto aludimet, kotë më kotë, po ma shpifni. Ndaj i lutem, ndroni, ka mundësi që këte largohesh? Ka mundësi të largohesh? Nuk më njef akoma, bëm 18 vjetë, kam thëmë, po më mërzite e kënë dorë telekomandën. Më shduk më iqë sysh plak. Më iqë sysh. Kjo është për të... Sa më shumë më thua ashtu, si aqë më shumë të qëkojnë. E di. Një sekundë, pasaj më thonë, opozita do marrë, a mos e zëgjeroj, do marrë 81 mandate. Qa këri vendosë, fitoj Basha, plak, me metën. Këta e militantë këta. Mire kanë atë optimizm. Shënoje më thonë 26 prilë, po nuk do rezultati 76 dhe 79 mandate për Rama, mandati 3, thotë këj. Vy që ka militantë i Ramës. Dhe këj është militantë tjetër. Këta kështë një të në Ti qani shfiton, më thonë, për batoni nuk e bëjmë, ti qani shfiton, po unë profitoj, nuk fiton batoni, kam e kamufloj me batoni, unë fitoj, po të bëjni 500.000, unë fitoj. Bëjni aplikimit, e bëj, një sekund, 58 deputet për dë, 15 LSI, thot njëri shkullak, po të anjë të kërëm një pyte tjetë, po të bëjmë një pauzë të vogël, jepi, ledi, dhe rikëthejmë me shkullakur në mesurë. Miq, si çdo të premte ju e dini, ne jemi me sponsorin ton general, miq tanë të ADD. Do thoni, po ç'është ADD-ja? ADD-ja është një kompani e madhe. Ka shumë produkte brenda, janë të gjitha
që ja vlen, kujdesu kam thënë që ndër, mos pini dhera, dhera, thot Gimzeqe, mos pini dhera. Ama Kapsul ka menduar një ofertë shumë të çmuar për festat e 7-8 marsit, ekspresin profesional S-05, duke si raketë kozmike, pyetën, S-05, i kërkuan nga të gjithë dashamirësit e kafes, ju e kapni dhe përfitoni dhurat me blerin e 300 kapsulave Soprano, 100% kafe arabika, transporti falas, ku do që ndodheni në Shqipëri, porositeni online po doni të shop.amacafe.com, vizitoni faqen Amacafe për të kapur zbritjet për gjithë aksesorët e kafes. Kjo ofertë është e vlefshme nga data 27 shkurt dhe në datën 10 mars, keni e komet e 5 ditë përfitoni. Mos pini dhera, zënja zëtërin. A do një shpi, do një zyra, do një... Qëfar do një? Do një dyqan, mos pysin se sa, mos pysin se ku. Ja shikoni, quhet Grand Galeri dhe ndodhet në rrugën 3 dëshmorët pra rotondës në Bulevardin e Ri, në Yzberisht të Tiranës, një rezidencë pa parë banimi, zënja zëtërin. Dhe qëndër biznesi multifunksionale, me 2 kate parkimi në toksore, 2 kate biznes, 9 kate banim, obor i brëndshëm 1500 metra katror, stola, gjelbërim, basene ujore. Në pjesën veriore, një park 5000 metra katror, në pjesën indore, mbi 10000 metra katror, ku do ketë 2 shkolla publike, 9 vjeçare dhe 1 gjimnaz. Atje, po e kapë një gjë, mbyllë ciklin e jetës, po u futë atje nuk delë mësë e i ketë gjitha atje brënda. Kontakto të kënë numri telefoni që kene ekran, menen telefon në esër mëgjesu, se që sot po deshe, se ka njërës që të presin, dhe thuaj, ore, dëgjuan të çani, qatë shmimi keni, mund të kapin të njërë. Shkruani në adresat grandinvestment.al në Insta, në e-mail, gjithan dhej, e, ja shikoni, e ka ledio gati, ja shikoni. Grand Galeri që me. Vjala, të më dhejnë të vazhdojnë tjere tregë, Quhet Almex, zonja zotëri, Almex, me dzë në fund, Almex. Nëse do të arretoni një hotel, një bar, një restorant, një shtëpi apo një zyrë, mos humb kohë, po shko drejt vetë Almex, ja shikohet. Kompania e parë në treg për 20 vjet, është e njohur për cilësi, garanci, tendencat më të fundit në arredim. Almex kompleton ambientet tuaja, indoor dhe outdoor, brenda dhe jashtë, me produktet më të mira italiane, me çmimet konkurruese në treg, e italiane, jo au ju. Transporti dhe montimin e keni falas deri në adresë ku ndodheni. Showroomin e gjeni fare kollaj në rrugën e Durrësit 200 metra nga shesë Skënderbej, sa po kalon Ministrinë e Arsimit. Dhe diçka që mos haroj, së shpeti Almex do të hapë showroomin e ri me sipërfaqen 1000 metra katror. Dhe ku? Apo te Grand Galeria, te kompleksi Grand Galeria që sapo pat pak më parë, në Yzberisht, aty ku bashkohen gjitha rrugët. Bravo Almexi, ja shikoni. Dhe për gjithë ju që thonim vetëm, mos na iku pjesa e parë e emisionit pa merak, sepse mund ta shihni te klani im në çdo moment që doni ju përveç klanit dhe mbi 20 ekrane të tjera. Këtë emision mund ta shikoni sot nga fillimi, mjafton ta shkarkoni klanin im te aplikacion të thjeshtë Falas, e shkarkoni në App Store, në Play Store, në gjithandej, ku doni ju, ja ku janë. Sot e kemi shansin zonë zotrim, po doni ju, të jeni të lezetshëm, të kapni 500 mi abonent. Jemi në 400 ledio, 400 e... 4.180. Më falë, jo 4.000, 400. 494.180. E shikon me sytësuri që andej? Po, shikoj, ja, shikoj, ja. Unë pas kam ikë për lesh, pak. Unë këshoj të azje. Po e kemë larkë, e kemë larkë. Shkullaku, në kise unë dhëtë vëjtë. E kemë larkë, e kemë më afrë. A, e kam larkë e kranë, nuk po këtë. Sa janë ledio? Ti po të shikoj aqë larkë. Dhe ishe a shqipon. 494.180. Po jo, duhet bëhet update. Po duhet ta bëtosh. Nuk është e rifreskuar. Kjo është e para që më thon. Po të rifreskuar e shoh do të tre pas herë ledi tani se më fut një sikrim. Ti ta shoh Sandri. Pse ledi nuk e shoh dot? E shef dhe ledi. Mos. Ledi lidhu pak me Sandër Franka, lutem thuhet na Ali të na të nisi të kështu të updateuar apo të pas sa të vitet. Jo. Ë? Po të shkoj 500. Jo të gjatë rrugës. Po shkoj 500, nuk ja vlen. Po vështirë. Po e lënë në fund ti nuk e ashtu. Ajo ankthi mban njerëzit apo? Ankthi mban. Po ne vetëm me ankthin e numrave po luajm tani. Bravo. I kapim do të thua, shullak, vështirë është. 5.000 vështirë është. Vështirë është. Po dhe mund i kapim. Me i shpresë të botë. Ndoshta i kapim. Ndoshta i kapim, ndoshta si kapim. Po të në bashkë në denë orë një i kapim. Po i kapim mirë, po si kapim miro. Më miro. Jo, dhe jemi këtu denë orë 22:20 bashkë. A, okej. Me qëra fjala,
Doja të thoshe që nuk keni humbur asgjë, sepse nëpërmjet klanit im tani ju keni gjithçka kur doni ju, ku doni ju, si doni ju dhe sa doni ju. Plaset pyetja e dytë në ekran për shkullakun dhe curin. I jepi DJ Çeri. Alors on danse. Me gjëra fjala shkullak, në fakt të gjithë u befasuan pa nga kjo deklaratë e Ilir Metës curi, vetëm 3-4 ditë më parë gjatë kësaj jave, ku tha mes të tjerave Ledio Gagati që mos riun ta perifrazoj sepse mund ta them gabim. Ja shikoni. Në qoftë se ai me 71 mandate pa prekur votën e popullit, unë do t'jap dorëqen dhe unë do të kaloj në opozitë. Dhe lexojmë këtë gjë. Po kjo, shiko, kjo ka një lexim të parë, po themi, por ka edhe një shpjegim që pse na vjen ky lexim i parë. Leximi i parë për mua është normale, kjo thotë Ilir Meta. Pse? Sepse ne kemi parë që dy vjet e fundit, por sidomos vitin e fundit dhe muajt e fundit, Ilir Meta ka dalë nga pozicioni presidentit. Shumë po, po. Dhe e kemi diskutuar dhe herë tjera që pse ka ndodhur kjo? Ka ndodhur sepse në një vend ku njëri ndryshon kushtetutën në mënyrë të jashtme, ku ndryshon kontin zgjedhor në mënyrë të jashtme, ku i detyron anëtarët e gjykatës kushtetuese të betohen te Urelanës, kur përdor kë e dëndet Voranin për t'i rrëmbyer presidentit anëtarin që i takon sipas radhës gjykatës kushtetuese, ku ushtrohet represion mbi mediat, mbi fjalën e lirë, ku një njeri kontrollon të gjithë pushtetin ekzekutiv, kur parlamenti është kthyer në teatr dhe në cirk, ku të gjitha bashkit i kontrollon një njeri vetëm gjithë republikën, kur prishet teatri kështu me radhë ka shumë, atëherë sigurisht edhe presidenti nuk mund të bëjë rolin e presidentit të Gjermanisë. Deri këtu jemi dakord. Francës, sepse është prishur ekuilibri famshëm i ndarjes pushteteve. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe Ilir Meta çfarë ka predikuar? Ne ka thënë që ky është i regjim. Dhe i ka thënë shqiptarëve që unë këtu, në këtë rol që ju po më shikoni si një rol ekstra presidencial, nuk jam sepse kam shkelur kushtetutën, por jam në një rol të një presidentit angazhuar sepse kemi përballë një regjim i cili po na merr dhe po na mban peng kushtetutën. Dhe në qoftë se shqiptarët me 25 prill votojnë normalisht Edi Ramën, pa vjedh, pa ai tha. Zgjedhje fair pra. Në mënyrë se qoftë i merr në mënyrë të ndershme. Zgjedhje të lira të ndershme. Pa prekur votën. Shqiptarët votojnë të i bie që presidenti Ilir Meta ketë pas gabim deri tani. Të ketë dal nga roli i tij në mënyrë të njëanshme, të pamenduar dhe detyrimisht që duhet t'i japi dorëqen. Sepse ne s'kemi përballë as regjim, s'pas kemi përballë as njerëz që kanë marr peng lirit tona, s'kemi përballë as njerëz që ka shkatur institucionet. Qëse m'lejon. Sepse shqiptarët po e legitimuan me votë Edi Ramën, çfarë ka thënë Meta deri tashti? Dije që ka qenë kot dhe ai ka dalë për një interes saktuar, jo për të mbrojtur shqiptarët. Çdo thotë, nëse vërtetohet që ka pasur prekje të votës, Ilir Meta atëre me të logjik s'duhet të iki. Duhet të vazhdoj të ri president. Prekjen e votës nuk e cakton Ilir Meta, as unë dhe ti. Jo, nëse ndodh mor, ju nuk them që kush e ka fakte dhe prova. Nëse dalin fakte dhe provat që pranojnë nga arbitri që zgjedhjet në Shqipëri janë trukuar, janë marrë mandate, sigurisht që bie tik Rama dhe duhet të shkojë në burg, nëse ka prekur zgjedhjet. Do të marrë dhe përgjithësi. Po jo Meta. Jo Meta s'ka lidhje, Meta i vërtetoi që ky njeri po vjedhë zgjedhjet, që është kulmi i marrjes peng të republikës. Pra, kështu si e thot shkullaku. Prekja e zgjedhjeve tani, vjedhja e zgjedhjeve është kulmi i marrjes peng të republikës. Pra, s'ka më sistem demokratik, sepse vota është ajo që ka ngelur. Qartë. Guri i fundit të demokracisë. Qofse heq dhe atë, curi. Shko, këtu nuk ka... Ti e lezon kështu tiratë dhe metës, si që lezon shkullako, po ke një lezim tjetër? Jo, kam një lezim mes rreshtave ose mbas rreshtave. Në politikë kështu duhet lexuar realisht. Që? Në teksti ose konteksti. Këtu në 30 vjet nuk ka patur asnjë palë zgjedhje që të jenë pranuar nga palët si ferë. Që Meta thot një imposibilitet absolut. Pra thot, nëse ndodh që vjen Zoti mbi tokë, atëherë unë jap dorëqen se e merr Zoti pushtetin. E thon thjesht. Po. Pra, sigurisht që opozita edhe Meta e kanë përgatitur opinionin që nëse humbasin, edhe realisht ashtu do të ishte, që po të humbisnin, realisht do ketë një trukim shumë të madh, sepse të gjithë e dinë që opozita është në avancë e bashkuar, edhe pse Partia Socialiste është e para si subjekt. Pra i bie që në momentin që opozita do të humbiste, eventualisht Meta dhe gjithë krerët të opozitës do të dilin publikisht dhe do të thoshin që votat janë vjedhur, sigurisht që nuk është problem të gjesh ndonjë provë ose ndonjë fakt, ndonjëherë këto partitë mëdha i lënë vetë sa gjëra të dalin, edhe për ta mbajtur gjën kazanin në vlim. Do ta thotë arbitri. Jo, do mos dëshmërisht. Në qoftë se dalin prova. Arbitri thotë zgjedhjet kanë qenë të rregullta,
Arbitri i cili është? Nuk një feta, i fut një ashtë janë... Jo me i thota janë Amerikanët e Bashkimin Evropian. E ka gatja, ja. Këtë e thonë Amerikanët e Dirama. Dhe i ka përveshit, thamë. Gjithsesi dhe... Se futon të pyetja. Gjithsesi dhe raportet e Odirit gjithmonë nuk kanë qënë të qumështa, të hajkëta. Gjithmonë ka... Këtë gjë kure një një qeveri që del nga zgjedhjet thua. Po janë njohur pra gjithë qeverit këtu. Po pra. Edhe pse me probleme të rënda e ka pasur. Po kjo bashkullat, mos është prapë njëta histori. Nëse është raportet thonë do ketë rënda, kjo se do njihet kjo qeveri. Pa ti thua në finale po u njoh. Ilir Meta do t'japë dorë ekipit. Thotë po u njoh ai gjithsesi. Megjithatë këtu do jemi që do shikoni. Pse e bën thua ti është retorik se dëgjosh ti. Analiza jote kjo është e pasilit. Po pra. Jeni thënë që është retorik e para. Pra nuk ka, ti thua nuk ka thelb. Është kot. Jo, kot është. Por ka thelb politik. Cili është thelbi politik? Thelbi politik është që u jepet një mesazh njerëzve që të mos intimidohen, që të mos kenë frikë, që të mos mendojnë që vjedhja mund të ndodhi edhe nëse votimi është plebishitar, se një popull të tërë nuk e vjedh dot. Dhe gjithë thalli... Patjetër, vjedhja nëse ndodh ose blerja, vjedhja është fjalë kështu po. Manipulimi. Manipulimi, inxhinieria e votave që inxhinieria manipulimit është përpara kutive të votimit sot. Është më sofistikuar, madje këta janë akoma shumë superficial, superfaqësor. Kur mendojnë se do të bëhet vjedhja ditën e votimit, jo, kemë ndonjë njerëz ka përshtypje. Jo, e mendojnë që aty do t'i gjejnë provat. Sot bëhet gjithë manipulimi më përpara, po doni ju ua shpjegojmë dhe ka skema dhe sesi. Gjithë manipulimi bëhet para se të shkojnë njerëzit te kutitë e votimit. Momentin që shkojnë te kutitë janë manipuluar. Dikujt i është bërë një nder, dikujt i është prekuar diçka. Po kjo skapet. Ja, të skapet na si vend botën. Këto kapen. Këto kapen. Si kapen? Këto kapen. Po them kapen nëse ti merr autobuzat nga një vend dhe i çon në vend tjetër. Nëse çon një grande fare. Që i qonë dy herë, kjo se pengon votusin e përshqytës, kjo votoj. Manipulime më të thella. Kjo se përcenon para kutisë votimit. Jo, ka ecur arti mashtrimit. Se... Arti mashtrimit ka ecur. Më pra mirë. Me gjitha të mund të kapen dhe këto, më bëndë pakta. Gjithë manipulimi kryesor është më përpara. Edhe një njeri, ti premtosh diçka. Përgjime do ishin fantastike, siç po pra, kapun këto gjëra lokale. Përgjimi është kapje, pra po të më vijë mua dikush, dhe të më japin 100 euro një ditë më përpara. Ose një thes me miell, ose një vaksin, të vaksinoj gjyshin. Dhe të kapet bisedë që më është premtuar kjo gjë në këmbim të votës, manipulim është. Për të rikthyer te pyetja. Pra ti thua retorik. Pra është retorik, po nga ana tjetër Meta e thot njerëzve që një popull të tërë këta nuk e vjedhin dot. Këtë do të thot njerëzve dhe do t'i angazhoj ata më tani. Le të merrem me atë që nuk tha Meta. Do t'i angazhoj ata të vënë kutinë e votimit dhe të votojnë. Le të merrem me atë që nuk tha Meta Curi dhe po fillon nga ty për vajza shkollaku. Shkurtimisht. Atë që nuk tha Meta. Atë që tha Meta ishte që ai e tha në famë, por nuk e tha me emër. Unë do bëjmë kryetar i opozitës. A kjo është ajo që nuk tha Meta. A bravo. Pra në rastin e një po me ke kam vëlla, kam me Bashën? Po patjetër dhe me të çoqen e ka. Me të çoqen? Po, pse se di ti? Jo, jo. Thotë ai gjithmonë më dëgjon Monika e kështu. Ka përshtypjen se janë nga këto. Nuk ka rëndësi më. Ato përgëdhëlet që bën. Ka problem, nuk ka problem. Pra po doli Meta në krye të opozitës, dy versione ka. O do ja marrë Monikën LSI-n ose do bëj parti të re. Me Monikën e zgjidhej problemi me Bashën. Kur thotë që do bëjmë kryetar opozitës, ai imagjinon që Basha do jetë kërcënon ose kërcënon ose shpall, proklamon faktin që Basha dhe Monika Bashkë janë kaq të paaftë sa nuk mundet më tani të mos fitojnë. Edhe duhet pra, po fitua dhe tani do vi unë pra. Dhe do vi unë. Po ishte hapur fare. Nuk e meritoni më të jeni po kryetar të shpall. Unë gjithë kuptoj më vëlla. Çfarë lëvërdie politike ka ky njerëz ta bëjë rrat 1 muaj para zgjedhjeve? Si çfarë lëvërdie politike? Po çfarë ka mos e di gjithë më naivi e kupton që ore ky paska inat me Bashën. Pse e thotë të bëjmë kryetar i opozitës? Pra, në vend që të bashkoj trupat në famën e Indan. E pa jashtë. Ai përdor arrën, pra kaçkën i themi në përmetart, apo karrotën që i thon këta dhe shkopin. Pra, nëse ju fitoni, jemi në rregull, nëse nuk fitoni do vi unë se na çmendët. Pra sini pra të punë. Po çfarë lëvërdie politike ka më çllogari ka bërë mova? Nuk thuhet kjo para zgjedhjeve më mund. Të bëhet se të bëhet kryetari i opozitës ti mendon. Po nuk thuhet para zgjedhjeve tani objektivisht fitojnë ta. Jo, është edhe një lloj kërcënimi që mbrapa s'bëni dot se syleun, po bëhet mbrapa unë ju vrava politikisht. Pra keni vetëm një rrugë të ecni përpara, o drejt fitores, o drejt vdekjes. Shkollak, çfarë bën më jetë dorashën Bashës më vur? Shikoj, nuk është dorash nga Bashë. Pse? Sepse ai kur thot un jap dorëheqjen. Nëse Rama. Ajo. Po pra ta lidh. Po. Që ose ai thot jap dorëheqjen, nëse Rama fiton 71, pa prekur votën, pa mundur që Rama të fitojë 71. Në nën tekst. Pra ky si bën dot kush 71, se nëse ky bën 71 me zgjedhjet lira, unë do hiki dhe do bëhem kryetari i opozitës. Po mund mjaftoj me këtë pra, unë do hiki. Po pse jo. Thot, pse shton me këtë që do bëhem kryetari i opozitës? Kjo është presion. Ndaj kujt? Edhe ndaj Ramës. Mos guxot të prekësh votat se s'do kesh përballë as Monikën, as Lulin, po do më kesh mua, sa ti është mbushur mendja siç ka thënë
që vjen nga malet e një lloj si Berisha, është lider i fortë, lideri që nuk di të bëj protestat paqësorë, lideri që mund të ka bërë shumë kërcënime Ramës, do mbledh popullin. E 2 marsi do ta sjell gjithin në sheshe, unë do bëj këtë, unë do bëj atë. Pra, Ilir Meta ka projektuar veten si një fuqi në skenën politike. Po ta shikosh, po ti thuash një tuaj që vjen këtu, ky është presidenti, thotë what the fuck, presidenti si dhe ka, se ky s'ka as parti, s'ka. Ky është njëri normal. Po ta dëgjoj dikush me atë mënyrë që shpreh, thotë ky që ka njëri më i fuqishëm në këtë vend. Me mënyrën si flet, me daljet e shpeshta publike. Deri në marrëzier pastaj. Me kërcënimet. Deri në marrëzi. Që bën deri në marrëzi, nuk ka rëndësi. Do i pres duar dhe do i gjymtoj. Deri në marrëzi, po kjo ama çfarë tregon? Lende. Kto janë sheria. Deri në marrëzi, po kjo çfarë tregon? Kjo tregon që ky e ka projektuar veten si një fuqi në këtë vend. Po e beson vërtet on ato? Meta këtë? Liri e beson vërtet? Ili Meta nuk është budalla. Fare. Ili Meta është vetëm budallas është. Kafsh politike. Kur asnjë nga ne nuk besonte që në 2005 me LSI-n do bëj faktor, Ilir Meta bëj faktor. Do është i vetmi lider politik në Shqipëri që ka hika një parti e madhe dhe ka arrit bëj një forcë që kondicionon parti të mëdha. Kur të gjithë mendoni do ajuste edhe Rama dhe Basha 2017, ai vetëm merr 20%. Po jo Rama dhe Basha, po flas Berisha dhe Nano, nuk po flas. Edhe ata, ata po e po. Rama dhe Basha. Ky pra vazhdimisht rryen nga dy pra, të tjerat. Pra, ky tregon që është kafshë politike dhe ka instinkt politik. Dhe të gjitha ato deklarata i shbën pikërisht sa gjë. Në radhë parë mobilizon elektoratin. Po ju ç'mendoni ju në shtëpi, ç'mendoni? Jepni përgjigje në mesazh. Në radhë parë mobilizon elektoratin. Elektoratin e Lëvizjes së Rritës për Degrin, por edhe elektoratin opozitar në përgjithësi, po specifikisht të LSI-s, që ju e keni liderin. Ju e keni njeriu që mund t'ju çojë në fitore, kështu që dilni me 25 prill. Dilni votoni. Kjo është paka shumë është brenda fushatës që po bën. Po më bash kur di. Mirë meta. O shkollak, dëgjoj se ti je një personazh vllaset, ti je i vjetër shumë, je më i vjetër nga të gjithë ne. Tani ti o sorry, ta relaksojm pak, kalojm në linjën e mesme. Ta relaksojm çik. Ne isë. O shkollak. Se as unë asur nuk e di mirë, vlla, po ti do ta dish. Edhe unë i njoh, okay, po ti i njeh më shumë. Tani Basha është shumë i shkretin ato orë që e tha ky kur e tha, çfarë e tha këtë? Në drek, më thua. Në drek e gjën. Nisë Basha mbas. Basha mbas ka qenë për lëvizje në atë moment, po do e ketë parë më vonë. Ose ja kanë thënë çën si kamo. Për shkak të që i njeh të gjithë më vlla. Si ka reaguar Basha kur e ka dëgjuar? Ja, më ja, unë e vë veten vend aty, shumë kretor. Ka dëgjuar Babalikën. E ku ka dëgjuar Babalikën që ka thënë? Jo, jo, jo që ka thënë që un do jap dorëgjën rrë, ato s'interesojnë Basha se fare. Do drejtoj. Ka thënë që do jem kryetari i opozitës. Çka ka? Ma thuaj pak, po jo politikisht, mos i ka. Ne po mirë shumë e ka thënë, ka menduar. Se ne do fitojmë. Kështu ja i dori president edhe i vit tjetër. Mirë. Kjo është jesh pozitiv. Tani sigurisht që s'kam, do vetëm këtë ai. Kam dorë po. Po sku vërtet të humbas, jo, po Basha me vetveten, me vetë valla. Sikur Basha të humbas. Jo, jo, ja ka thënë vetë, po pra, po humbas, vërtet vërtet ky e ka plan këtë gjë? Sikur Basha të humbas, nuk ka probleme me Ilir Metën. Sikur Basha të humbas, ka probleme me Partinë Demokratike. E ka me vetë që ka aty, ç'lidhje ka me Ilir Metën? Ilir Meta po qej zotë me LSI-n, rit forcat e tjera të gjithë demokratët, mund të lënë Bashën dhe mund të vënë Ilir Meta nëse frymëzon Ilir Meta. Është qartë. Basha problemi nëse humb, Ilir Meta është i fundit që i shkon mend. Pra ti thua që nuk ka pasur. I fundit që i shkon mend, po plus shikon ne po diskutojmë këtu dhe tham sin në tekst. Sin kontekst, ajo që thot Ilir Meta është vetëm funksion 25 prillit. Dhe 25 prillit, siç e do Ilir Meta, 25 prillit, siç e do Lulzim Basha. Po tani gjithçka në funksion 25 prillit. Është siç e do Meta 25 prillin, ashtu e do dhe Lulzim Basha 25 prillin. Nuk besoj se Ilir Meta do që të humbasi opozita me 25 prill. Dhe këtë ta gradojnë kryetarët të opozitës. Apo jo? Ilir Meta do që gjithsesi partia e vet jetë në pushtet. Po normal. Pavarësisht krahut. Atë se dim. Një sekond, sa u bën? Sandër, Franka më duket se s'është më tani, sepse nuk në 10:50 më vjen update-i tjetër. 10:50. Duro edhe pa. Ora është 10 pa 2 minuta. Çani Rama fiton tek pull, nuk i duhet as PD as LSI, vetëm partitë vogla thot njëri. Pas zgjedhjes së 5 prillit dhe thot nuk ka fitimtar, do rritet për kryesia, kush do të fitojë? Mendoj se lëvizja vendosë do fitojë, do fillojë të jetë opozita vetëm pas zgjedhjeve. Do kemi një lajm të mirë vetëm për të mirën e opozitës, thot dikush tjetër. Aman prava me mbreth thot, Pempa Kokra Rama sigurisht që do fitojë rëndshëm, Meta është një lepur që bën gam. Rama është gigant, ka bërë punë kolosale, ja ka ndruar faqen vendi, po. PS fiton zgjedhjen 2022. Mos vetëm militant ke aty. Çudi e madhe. Serioz nuk. Ja po un prandaj shoh te mesazhe është një lloj tendence për të kuptuar sa të, jo po i ka të aktivizuar këta apo jo.
ka zyrë të tërë që merret me këto, zyrat e propagandës. Ti tani e gjetë ta provosh atë? Po mund të jetë lotë pas 8 vjetësh. Ç'a thua? Tani propaganda është më në nevojë se kurrë. Po janë gjithë militantë ata. Po ato janë zyrat të propagandës apo? Janë zyrat, po. Pyta, më bllokuan. Ka zyra në bashkinë qeveri që janë 3 fishe punojës të bashkisë të qeverisë. Më bllokuan celularin. Erdhëm le dio, erdhëm, ja një sekond. Një sekond, ku se merr di mesazh prit. Ha, jepi le dio. Pyta, vajti ora 10. Jo, prit. ADD, sponsori i general, quhet Ama Kapsul, zonja Zotrin. Ama Kapsul ka menduar një ofertë të papar për festat e 7-8 marsit që janë tani erdhëm. Ekspresin profesional S05, duke si raketë kozmike. Shumë i kërkuar nga të gjithë dashamirësit e kafes, ju do e kapni dhurat me blerjen e 300 kapsulave këtë S05 të Ekspres. 300 kapsula Soprano, 100% kafe arabika. Transporti falas, ku do që ndodheni. Mund të aporosisni online në faqen www.shop.amacafe.com. Vizitoni faqen Amacafe për zbuluar zbritjet për të gjithë aksesorët e kafes. Kjo ofertë, kujdes, është e vlefshme, ka filluar 27 shkurt dhe mbaron në 10 mars, nxitoni. Mos pini vera. Pini vera. Dhe tani bëjmë një xhiro te miqtë e mi të Gotekut, Gotek Electronics. Dhe Armand Duka i madh. Erdhi momenti që e kam aq për zemër në fakt, nga datat 5 dhe në datën 8 mars. Testi jemi sot. 4 ditë festive ju presin në Gotek Electronics, zonja Zotri. Super ullje në të gjitha kategoritë për markat më të mira ndërkombëtare, vetëm për 4 ditë nxitonin Gotek. Dëgjoni me kujdes, frigorifer Hyundai Total No Frost A+, 188 cm, e përfitoni për 38.990 lek, ose për shumë një set fur plus pianur, kandi, për vetëm 39.990 lek, dhe aspiratori Elika, ose Elika, e keni dhurat. Po bëhet nami në Gotek Electronics, po mos prisni më gjatë, vraponi në Gotek të përfitoni dhe ju. Bravo Gotek, bravo Armand Duka, super mall, ja shikoheni. Edhe kalojnë pa humbur kohë te pyetja e tretë që plaset në ekran. Go! Në para se të fillojmë, Ledio Kagati, në fakt Kagati, Ledio, ke një... Qa ke Ledio? Ke një... Më duket ke një... Kam disa sinkrone. Ja, disa sinkrone. Vaksinat, Najada, Luljeta, ju thoni kush janë Najada dhe Luljeta, do ja kujtojmë tani. Aeroporti Kuksit, Ramsi, luan me simbolet e pandemizë dhe tërmetit, zonja zotëri, Najada Qomo. Doktoresha e njohur me flok të kuqe që kandidonë për PS-n, të gjithë besoj e keni parë për lajme e gjithë andenit për televizione. Luljeta Bozo është një famënyre simboli i tërmetit, kur plasë tërmeti Luljeta që është specialiste doli dhe një famënyre shpegojë si që shtek, ndoh tërmeti dhe pse duhet të mos kemi frikë, ose të kemi. Aeroporti Kuksit dhe patë që u bë një provë, nuk u ullë avioni, u bë një provë zë aeroporti Kuksit, thjesht një avion kaloj sipër dhe u ngrit lartë. Nuk po e fut pasaj Dubai, Nusretin, këto gjërat, sepse edhe ato janë, po ato janë pak më të vjetra, këto janë më të fresta. Gjithë pyetja është kjo, apo manipulohet, apo a do e hanë shqiptarët thua gjithë histori, gjithë to, se thua është teknikat të Ramsit që përdor gjatë fushatës, para se të japë fjalën Shkullakut dhe Curit, të japim mendim në tyre dhe të dekriptojnë këtë aktualitet, letë ndjekim sinkronet që ka përgatitur Ledio për qefin e vetë, jepi Ledio, njëra pas tjetërës, jepi Ledio. Tani mund të dilni rehat. Shumë faleminderit. Marsh na ditë tonë. Jo, larg qoftë nga ditët tua. Në NATO, nuk është ajo e verdha. Dhe është një ndihmë e madhe për të na shkulur veshin me kujdes, që mos na e kpusësh, por që ne të jemi gjithmonë të fokusuar. Kjo ishte Luljeta Bozo, siç e shikuat, simboli i tërmetit. Tani Ledion duket, kemi dhe Najadën, Najada Qomun. Ja shikoni. Jemi dhe allo pranin. Na, ja ku është Najada. A, okej, okay. Ledio, ti ke zhjithu foto në Najadës, apo jo? Një foto, sa për mirat. Kjo është Najada, e vërtet. Kam foto në Najadës. Foto e Najadës,
Kepe foton e Lulietës apo jo? Kishte edhe një foto e Ramës si Najada. E kemi dhe ato. Meme pastaj është bërë meme foto e Ramës si Najada. Ose Najada si Rama, me flotë kuqi ja shikon. Që u bë meme më njëherë. Bravo Sofi, kalo para kamera për çefin tënd, mos e vran mendjen, kam thënë 100 rule kokën. Ja ku është Najada me flokët e Ramës, kështu Rama flokët e Najadës. Tjetër e dio, kemi gjë? Kemi gjë letë tjetër? Në datë do ta kesh aeroplanin. Të shërsem të aeroplanin, po. Kur kemi që avioni do të ulet, pra do të ulet në lartësi shumë afër pistës, po pa e prekur atë, duke qenë se në pistë vazhdohet të punohet dhe për arsye sigurie, avioni nuk do të prek tokën, por do të ulet deri në atë pikë që ne mund të konfirmojmë që procedura është e saktë, pra dhe është kryer ulje edhe pa prekur pistën për arsye sigurie. Kjo ishte pyetën të Samer, shiko. Kjo ishte shumë. Kjo ka ndonë herë. Kjo nuk ka ndonë më herë. Për të provuar pistën, kalon një avion sipër në ajër. Pra ulet deri afër, por nuk e prek. Kjo ishte provuar pistën. Kjo është e papare për gjë. Jo, ajo thot, tani do të shikojmë thot, një avion po ta dëgjosh thot që do ulet, që do ulet. Dhe po ulet thot. Dhe po ulet. Por thot nuk do ta prekë pistën. Tani kjo është e papar po të gjë. Man më çësh kjo histori. Ka një shpjegim. Ma thuaj. Shiko se të gjitha ato ne diskutojmë vazhdimisht çore se kanë efekt ke njerëzit, kanë efekt ke njerëzit e tjerë. Propaganda vet në zanafillin e saj është krijuar dhe ka lindur duke u mbështetur mbi një produkt të caktuar. Pra nuk ka ardhur, ne nuk njohim në historinë moderne të paktën diktator, autokrat, regjime perandor nëse doni që kanë ardhur në pushtet vetëm nëpërmjet fjalës. Pa një produkt, atë kanë pas vetëm profetët. Kurse toksorët kanë pas një produkt. Fashizmi bëri atë që bëri në Italinë e viteve 20. Hitleri në Gjermani mori një vend të rënuar dhe dha një input. Bëri rrugë, bëri gjëra. Dhe mbi këtë pastaj ndërtohet propaganda me një qëllim të caktuar që kanë ata, që është vullneti. Pra ti thua duhet bërë një produkti. Për pushtet duhet të ketë diçka mbi të cilën ti të manipulosh. Se për ndryshe, të darësht të tush, kemi një avion, që po bëjmë një aeroport, që kalon avioni si për të aeroporti është gati. Aji, avioni mund kalon të edhe nga shpia jonë. Sigurisht. Dhe të thoshim që tu të bëjmë një aeroport, se ja një avion u afrua, edhe ungrit. Ull dhe po ngrijet. Ose vaksinat. Përveç faktit, që e vetë me gje vërtet ke vaksinë, është që ka qenë një fond në gogjaj math, disa qindra milion lek, a nuk e di, disa miliona euro, që kanë qenë për të bërë, si të thuash, fushatën e vaksinimit, pra për t'i bindur njerëzit e tjerë një pjesë është nga BE-ja. Kjo është pjesa e vërtet e vaksinimit, po të shikoni ju ato banderolat Shqipëria, po nuk e di kush kompani e ka marrë për si për të realizoj cila agjensi këtë fushatën e vaksinimit, po të shikoni ato banderolat me lule djeli, Shqipëria bus qesh, trekat e leduole, e gjitha këto janë paguar me parat që janë destinuara për fushatën e vaksinimit. Dhe po qikosh, ne nuk kemi vaksina. Ose janë aqë, pra, janë pa përfyllshme. Po. Qfar kemi ngritur? Kemi ngrit stadium. Stadium më të madh në vend, Air Albania. Palat sporti në Shkodër, palat sporti në Vlorë, salat më dhaja, atjere, atjere, atje e bëjmë 5 veta, edhe bëjmë vaksinë. Ndërkohë që një qëndër t'i ke parë, të thjesht në Francë, vaksinojnë 200 njerës, mbarojnë punë, edhe hikin njerëzit në shpi. Nuk ju shkon as Macroni në aeroport, as Macroni kur bëjnë vaksinën, as Macroni që uron gjyshet, etjere, etjere, këtu, gjithë kjo propagandë që thonë do zërë vënd kjo punë e vaksinimit. Pse nuk zërë vënd? Sepse në darë, gjithë njerëzit shpitën orës kemi marë vaksinën. E shikojnë, e shikojnë, e shikojnë, orë thonë, ose maksimumit të dore, kujtë po ja bënë kjo? Pse s'na e bënë neve? Pra da dhe pyri është, e në shqiptarët fua? Në fakt, gjithsej, të më thënë, në total mund të kenë ardhë, mos gaboj 15 edhe, rreth 22.000 ose 30.000 vaksina, e mbani mend që tha në një shkurt, që deri në fund shkurtit do vinë 40.000 nga Pfizer, iku shkurt. S'ka ardhur. Do na vinë në prill disa nga AstraZeneca. Të shohim. Por në total ne kemi vaksinuar, po themi 20.000 njerëz maksimumi, 10.000 quhen njerëz sepse janë 20.000 doza pjesëtohen për dy sepse merr çdo njerëz, që i kemi numrin më të ulët, rreth 100. Qartë.
të vaksinuar për 100 mijë banor, dhe këtu bëhet fushat. Nuk vinin vaksinat pa veterana në aeroport. Mirë tha Ndibeta, këj di lojtarë të kombëtarës, ta që shkoni pret, sa e që vinë në... Tha bugra të bërë. Në Rinas, kupton? Ishte në Bruxelles, këtë tha nuk vinë vaksinat, të këtë nga Bruxelles, thonë erdhën vaksinat. Pra gjitha kjo, do të zinë të vënd, pandeme që propaganda ndërtohet, sigurisht me një filozofi dhe ideologi të saktuar, etjere tjere, por mbështetet ke disa produkte me cilat... Që egzistojnë? Gënjehen. Mendjet e njerëzve. Dhe Veroxha po të shikosh dhe sot po të pyesësh për komunizmin, ka bërë elektrifikimin e vendit dhe zhduan alfabetin. Hidrocentrale të gjitha. Kanë ngelur këto dy. Po me këto, çfarë bëri me zhdukën alfabetizmit dhe me edukimin, krijoi njeriu në ri. Por ama bëri shkolla, investoi. Kushte ky? Do ta bëj njeriu ramist? Pas i lek, pas një investim, pas një mundim. Thotë do bëj tren? Nuk e di atë dëgjuat atë. U se kap më tele Diona Iguaj tramvaj më pra kishë marr një tramvaj. Një tramvaj më i tren e kishë marr nga si Doha, nga Katari. Dhe thoshte ky do jetë projekti se gjithë ka 3D që të kemi deri tani janë 3D këto që po flasim ne dhe ne na ka fut të diskutojmë për gjëra që nuk ekzistojnë, e kupton? E ka marr nga Doha tramvajin dhe thotë do bëj tramvajin. E kishë deklaratë gjë Ledio po doj. Që thoshte Tiranë Rinas Durrës. Jo, Ledi po na gjeti atë trenin. Dhe pas kësaj ta do bëjmë vekur rrudhën Tiranë-Prishtinë. Pastaj sa do ndërtojmë 6 aeroporte, Binezdën Gjirokastër premtoi një aeroport veçantë për këto lojrat sportive se Gjirokastrit. Kanë qef të lojrat e ajrit, kupton se këtu do i bëj një aeroport atje që të vinë turistë Gjirokastër. Ky nuk është budallam, ky është zgjuar. Do bëj, do bëj, funksionojnë. Do bëj 10 porte thotë. Mos do të funksionojë, mos do të njerëz që kanë nevojë të gënjehen më ato. Ore, dakor, po dakor, ky çfarë ka bër? Ky nivelin e gënjeshtrës, nga gënjeshtër, po themi disi toksore, si që ishin këto 2013-ës, që do bëjmë shëndetësin falas, që do bëjmë 5% GDP-në për arsimin, që do shtojmë kaq subvencionet në mbusi, që do ndërtojmë kaq rrugë, që do sjellim, do zvoglojmë pa barazin mes njerëzve, e tjere tjere, këto janë premtime toksore. Tashi kur këto, s'ka që premton nga këto, se këto nuk ka bërë, dhe ka dalë premtime qëllore, që unë do ullë në avion, thot, premtimet qëllore i besojmë. Do ul një avion, do ul një avion në pist pa e ulur. Premtimet qëllore zoti. Tani kam nevojë për kundërshtim, kam përshtypjen se je totalisht kundër. Totalisht ndoshta jo, po mos e paraqyto. Totalisht, totalisht. E di se ja di mendjen e të pikë. Premtimet qëllore kanë miliarda ndjekës sot në gjithë botën. Po janë tarat për shkak. Janë të tjerë premtimet qëllore. Janë të tjerë premtimet. Gjithmonë muslimanët, krishterët, budistët. Ai diçka ka shëruar dhe Jezusi. Premtimet qëllore janë gjithsesi që do mposht i vdekjen. Unë jam totalisht kundër shkullakut, sepse në shkencat e PR-it dhe të psikologjisë politike, unë do them edhe një autor, do të prek përcipta si mos t'i lodhim njerëzit, ma dike Hitlerin, Hitleri thoshte, edhe e kishte të vërtetuar këtë, të eksperimentuar, kishte laborator Hitleri për propagandën, nazizmi. Goebbels. Goebbelsin. Goebbels. Dhe ata thoshin dhe e vërtetuar që sa më e madhe të jetë gënjeshtra, aq më shumë e besueshme është, se gënjeshtrat e vogla nuk i beson njerëj. Në këtë mënyrë, pas një vepër, që thoni ju, pas një vepër publike, Rama mori pushtetin totalisht. Nga mandati i parë te mandati i dytë, çfarë kishte ai të prekshme? Asgjë. 2013 zboi defin, mikrofonin, timonin. Mos premtoi asgjë 2013. Në 2017 nuk premtoi asgjë fare. I futi njerëzit në ëndër dhe në atë që quhet Psikopata e vetë në Shqipëri pa premtime. Pa premtime. I futi, dhe tani, po dhe tani s'ka premtime. Jo, jo. Jo, jo, premtime, nuk ka. 10 porti i dëgjova unë, ka, sot. Nuk ka premtime, do të themë. Porti i Durrësit, porti i Vlorës, porti i Sarandës, porti i Gjirokastrës, aeroporti i Shkodrës. Po jo, me jo, nuk e dëgjoj ta nuk toni ta mamë, do të themi njerëzve që mos të hanë, ne prapë u a themi njerëzve në njerëzit prapë do të hanë, sepse këto janë të vërtetuara shkencë. Ajo dihet. Nuk kanë shansë si mos të hanë. Harold Laswell, një nga mendjet më të ndritura, unë e kam shumë qef, njerëzit po duan ta lexojnë. Është nga Harvardi, amerikan, ka vdekur në 87-ën. Është marr gjithkohon me shkenca politike dhe sociale dhe i ndërthurte ato, me sociologji, psikologji, politikë. Çka ka qenë Harvardi? Politolog. Ka qenë politolog, ka qenë filozof, ka qenë psikolog, sepse tani nuk ndan me etik. Njeriu shkencor, ashtu si në antikitet është interdisiplinor dhe multidisiplinar. Kto janë kot, jo po jam kështu dhe si jam kështu, sepse shkencat nuk ndahen me thik, ato bashkëveprojnë me njëra tjetrën, sidomos ato humanet janë e njëjta gjë. Çfarë thoshte Haroldi Curi? Haroldi tani vajti dhe kapi Freudin dhe studioi gjithë analizën dhe propagandën politike
në mendikimin freudian, dhe pa që nuk ka rëndësi fare veprimi publik, as se çfarë bën, as se çfarë ndërton, as nëse mban premtimet apo jo, sipas tij dhe i ka të vërtetuar ai se ai ishte pozitivist dhe empiricist, i ka të vërtetuar sepse mori material fjalimet e politikanëve më të mëdhej në botë, në mënyrën se si ata e mbanin dhe e shtonin pushtetin, duke filluar që nga antikiteti, që nga fjalimi Perikliu tek varri ushtarit, se Perikliu me këto e mbante, e kemi thënë 100 herë, deri tek nazistët, deri tek komunistët, deri tek presidentët amerikan, dhe ai zbuloi që çelësi i komunikimit politik është kush i thot çfarë, kujt dhe me çfarë efekti. Po kuptuar njerëzit këtë, inshallah ca se han pastaj këtë propagandën. Po se kuptuar njerëzit këtë do ta hanë të gjithë, sa do që të lodhemi ne. Kush i thot çfarë, kujt dhe me çfarë efekti. Pra, gjithë propaganda që bazohet sigurisht tek instiktet freudiane dhe tani është në kulmin e vet, sepse këto tramet e këto jo do bëjmë teatrin me këto janë kot. Ai thotë do t'i shpëtoj jetën, sepse do të sill vaksinën 1 dhe do t'i fusë në shtëpi dhe do t'i mbaj me bukë 2. Këto janë freudiane. Instikte bazike. Dhe pastaj bëhet më sofistikuar kur i ofron njerëzve që do të jenë afërti pushtet, para dhe estetik. Epsh, që do. Seks. Po seks, një farë, një seks me pushtetin. Jo, në kuptimin e mardhënjes. Jo banal, për seksi me pushtetin. Pra mardhënje me pushtetin. Sepse njëri është gjithi mardhënje dominance. Në këtë kuptim, Rama është në kulmin e vetë të propagandës politike, e ka sofistikuar atë jashtë zakonisht, dhe për mua, me këto dy gjitet e fundit që ka bërë, i ka bërë një gol opozitës, themi të drejtën. Me kjo, me Lulieta Bozën dhe me... Me Lulieta Bozën dhe me... Dëryrje pa tjetër. Dëvogë. Do tani apo këta mbaroj? Me që të ndërpreva unë, pa jo, okay. Ta them fjalin e fundit, që e mbyllun. Pra me Lulieta Bozën dhe me profesoreshën, a i ka gjetur dy simbole, na ja qomon, ka gjetur dy simbole dhe u thot njerëzve që unë kam seriozisht luftën me Covidin dhe rindërtimin. Se ja unë mora profesoreshën që është shefe e pavionit të infektivit, që është profesore doktore, nuk kam më lartë nga ajo autoritet shkencor në Shqipëri. Nuk është më lartë nga ajo, se nuk është shefe e pavionit. Plumbi ishte në pavion. Ka qenë dakord, po Plumbin e ka LSI-a. Nuk e di doja blindë do. E ka patur ca kohë. Plumbi ishte i pavarur. Mi më mirë e ka patur ca kohë. Mund ta marrim edhe Plumbin, nuk ka rëndësi. Është i popullit. Po çelësi kam edhe Plumbin, po të merrte njëti efekt do krijoj. Pa i mori dy zonja, pra mori simbolin e Covidit, të anti-Covidit, dhe simbolin e antitërmetit, i bindi, i joshi, nuk e di çfarë ka bërë se është edhe misteri i madh se i ka joshur, se ato janë autoritete të pa diskutueshme në fushat e tyre. Është një çështje dytë. Duke përdorur dhe këtu, ja, po të intervistoj ato më vonë, do shikojmë dhe tek ato elemente të freudizmit, brënda joshës së tyre, që i kanë thënë po, dhe i përdor, dhe kjo në pikpamjen propagandistike të psikopolitikës, si pas Haroldit që thashon sot Laswellit, është gol i jashtëzakonshëm dhe gjithë i jashtëzakonshme, po në PR. Batut e shkullakut. Laswelli funksionon për popullsi 350 milion banor. Jo, jo, funksionon për popullsi... gjithë botën. Shkenca është universale. Po, për... me gjithat, universale, po shkenca e Haroldit ka studiuar nuk e kap politike në të gjithë botën. Nuk e kap dot Avdylin. Nuk e kap dot. Se ka Avdyl. Merë Dardoli, Haroldi të bëj 20 shkresa, darin po e ka Avdylajt. Është vërtetuar deri darin Avdylajt, darin Avdylajt si ak. Vërtetuar deri tani. Ne ty ta bëjmë propagandën. Avdylajt janë ekstra. Po mos kishte Avdylajt. Avdylajt janë ekstra. Po mos kishte Dibrën. Po mos kishte Avdylajt në gjithë Shqipërinë, e shumë e shumë tjerë për cilat dela ambasada amerikane çdo ditë dhe është shqetësuar për emrat e listave. Po mos kishte Frokra, ambasada amerikane po jep janë të gjitha. Po jep medaljen mbështetës vetë. Jo, jo Harold. Ti ishte, po Zoti nuk i bënde derman Ramës pa të propagandë bajate që bënë. Po mos jenë këta. Këtë e bën për ne të trejaj. Nuk kam këta, vë. Ose si vëlezri tanë. Ta harrojnë. Që ne të kemi... Po fut në jada harrojnë këta. Ne të kemi me qartë të meremi. Pa tjetër se në jada e pastronë. Nuk harrojnë nga në jada për të të shkullë. Po fut bozua, harrojnë. Jo, ajo, ishte të të shkullaku. Të propaganda në e bën që edhe Curi, edhe unë, edhe ti, dhe si vëlezri tanë, të rifreskojmë ledzime të hymë studimeve të PR-it dhe gjithë debatin e nga kalon zë vënd, nuk zë vënd, ku ga bëj Rama, ku zga bëj, e tha Rama për këtë, o, unë kam halë se apo e tha për këtë, ndërkoha i mbledh grupin në teren dhe i thonë, grupin e djema, ne këtë jaku i keni, po, unë t'ju andava, 61 bashki i keni, qa keni dashur ja kam dhenë, leje ndërtimi, troje, licenca, qa të kemi ndorë, legalizime, hipotekime. To janë, si ka e gjurat, to janë ekstra. Dhe me 3 milion banor, janë ashtë plus. Atë nuk,
ati i duen këta. Nuk i duhet Haroldi. Sepse propaganda, propaganda si lavash truri mi vendoset më i fuqis, një fuqie të madhe është aplikueshme sepse këto veprime të vogla nuk mund të bëhen propaganda një perandori. Sigurisht nuk mund të bëhen në një mbretëri. Bëhen kaq trash po bëhen. Jo propaganda, po flas. Amerikën e ketë manipuluar. Jo, për malavitën. Po propaganda, po flas. Për malavitën ndryshosh vullnetin e zgjedhjeve. Po ja e kanë Amerikë këtë. Meqë Haroldi ishte 350 milionëve. Nuk patën pretendime amerikane për pushim të vullnetit të zgjedhjeve? Kan vjet votat. Patjetër. Po s'ishin vjet manipuluar. Që ishin kërcënuar votuesit. Unë besoj që po. Që dal policia dhe pengonte të votonin. Në mënyrë më të sofistikuar. Janë bërë me post. Unë besoj që po, ka manipulime. E gjeti lehtë e vullnetit, mando. Mund edhe e gjeti vullnetit, mund edhe të ketë propaganda, mi mbarohet që po mos ket këta them unë. Ë? Kujdes, na kanë mbetur akoma vetëm 13 minuta kohë. As doktoresha. Sofi. Doktoresh Najada. I mbi vendosen ato. As stërgjyshe Luljeta nuk e shpëtojnë dot. Jo, thua stërgjyshe se e ul. E tha ajo sot, ju nuk e kam për ta ulur, se kam mikesh edhe është 77 mamaja e shoku tim Petri Bozos, nuk kemi tha ajo, lamë se jam stërgjyshe. Sa për gjyshit dhe stërgjyshit zoti Shkullaku? Se më ndërpresën, thes do ndërpresësh. Po që të mbarosh pra, me që më ndërpreve ti. Jo, dakor, po që se të bezdis na lojën. Jo, jo, s'po bezdis, po unë lash kur deshe të ndryje ti. Jo, të lash shumë ty. Jo, ja thashun ta mbaroj fjalën. Po jep, s'ka gjë. Jo, s'ka gjë, jam tolerant. Jo, më s'ka gjë. Jo, nuk futem në mbarosh Shkullaku, jo, ta mbarosh Shkullaku. Jo, më nuk kam problem, po më zgjit se ky. Jo, unë mërzitem ka që ke kokë këtu dhe të duket sikur vjen njëri dhe të zakon. Unë e kam privilegj të debatoj me ju dhe po të masësh kohën kur ta shikosh nesër do shikosh je 2-3 fish më shumë. Dhe për kënaqësinë e madhe timen. E kuptoj. Nuk ka, me i vetë nuk kemi fushat dhe koha televizion nuk matet akoma. Jo, po s'kemi ne po ne nuk kemi jo. Nuk kemi as parti. Po si us parti po jemi analist të lirë. Analist të lirë. Apo thosha. Ëh. Që këtë hajta ta studiojmë si fenomen. Se për mua nuk është problemi pse Rama ka marrë Najadën edhe zonë. Është gol apo jo? Curi thotë është gol. Po nuk është gol. Jo. Po nuk është gol. Mbani më çfarë golash bëri para ca kohësh që merrte ekonomistët shkëlqyer nga Amerika, një talent, një gjeni në informatik nga Franca, një shkencëtar, një mbani mend letrën intelektualëve. Po jetë me muzikë. Pra të gjitha. Po qiecin. Po jo bashkullaku. Por po, po mos, po mos që Avdyli nuk i ecte o zotri. Sepse Avdyli mandatet i jep Avdyli, nuk ja jep. Ta shpjegoj. Nuk ja japin intelektualët të Ramës. Unë mendoj pak më ndryshe. Dakord. Avdyli dhe Abdylajt kanë e them se simbolës po, po kanë fushën e vet të veprimit. Ata kanë më shumë rinin, këta të hedhurit, administratën që kërcënojnë etj etj. Kto ndryshim? Prit, jo, s'është aq. Për shembull, Lulita Bozo që thoni në stërgjyshja, e dini ju për shembull që ai e tha edhe vet sot, op freudizmi prap. Lulita Bozo tha do përfaqësoj tha gjyshit shqiptar. Edhe njerëzit qeshin këtu. Po e dini ju sa janë gjyshit shqiptar dhe sa pensionistë kanë në Shqipëri? Kam bi 600-700.000 besa. Ti thua miklohen këta gjyshi. Sigurisht. Ata i mbarojnë me vaksina. Sepse jo, ata, a i mbarojnë me shpresë që mund të bëjë një ditë deputet. Ata i vaksinoj, a i mbarojnë. Nuk i mbaron vetëm me vaksinën, se s'ka vaksinë. Po i ka thënë do i vaksinoj, dhe ata besojnë që do t'i vaksinojnë. Nuk ka vaksina për gjithë. Ata i palosi... I beson kë? Po, ata i palosi me Luljeta Bozën. Pra Haroldi që thashun, nuk është se këta i heq nga loja. Propaganda mbi vendoset. Mund të krijojë një mjekull. Sa përqind ndikon kjo në zgjedhje atëre? Pafund më burë, diç do të thonë që çdo pensionist ta shikoj vetë ditë zonja Bozo i përfaqësuar. Ktu s'jeni dakord dhe 0 më. Shkullaku thot 0. Do e shikojmë. Asi ndikim nuk ka, pse nuk ka ndikim? Vetëm nëse ka antidot nuk ka ndikim. E di pse problemi nuk ka antidot. Antidotin që do ta themi kur të mbaroj shkullaku pjesën e vet. Se ta them. Sepse jemi në fundin e 22:39, unë do ju përcjell sepse në 22:40 ta them antidotin se thon pastaj që turin nuk ka zgjidhje. Do e thuash antidotin po. Problemi nuk është pse Rama i merr ta, se ne kuptojmë pse Rama i merr ta. Po dashaj që thot Curi për të arsye i merr, që ti japi shembull gjyshërve që të tregoj profesionistëve që qofse më shërbeni mua nga komiteti ekspertësh, bëri komiteti partisë, se komiteti partisë priste Ramën dhe pastaj dilte komiteti dhe thoshte do e mbyllim 6, do e mbyllim 8. Ky vend, ky komitet dhe administratë ka. Ky komitet ka qenë gjithmonë i diktuar nga Rama, është ajo që kemi thënë gjatë gjithë pandemisë, ishte komiteti që merrte udhëzimet nga Rama, dhe kjo vërtetu që komiteti ishte partiak, kjo s'ka rëndsi. Nuk është problemi pse Rama e përdor këtë, se këtë e dimë ne. Për t'i dhënë një shembull administratës, për t'i thënë kush më shërben mua, unë ja shpërblej, për t'i thënë gjyshërve keni një shpresë, për t'i thënë profesionistëve që shiko, ju jeni të harruar profesionin tuaj, po duke marrë zonjën Bozgo, një njerëz që shkëlqeu fal aftësive të veta, e ftoi Blendi Fevziu studio se nuk u kujtua as Rama, as komiteti urbanistikës, as asnjëri ta merrte Bozgon për parë tërmetit ose mbas tërmetit. Dolën mainstream e rëmbeu ky. Mirë, po teknikisht dakord me Curin që të shërbejnë për të gjë. Rama me këtë qëllim i bën.
Po unë them që efekti është zero. Vetëm në qofë se kandidot... Sepse din të gjithë se bën Rama. Këtë gjë. Që të maskoj? Që të manipuloj njerëzit. Po kjo është e bukura pra, dhe pse e din të gjithë pse e bën, kjo prap ka... Tu pra është debatit të mecurin. Jo pra. Mecurin thot, dhe pse e din, prap e han pra. Jo pra. Për të përgjithë pyetjes. Nuk e han pra. Ti thua nuk e han. Nuk du të han. Ëngrën një herë, ëngrën dy herë, ëngrën tre herë, ëngrën katër herë, nuk ka më se nuk nxë. Po pse me... Ka rrit në atë pikë që nuk nxë më. Po pse me diktaturën... Dhe për çështja për mua është interesante, është mirë ky merr këta. Ka me Sofin. Diktatura ka mjeta tjera. Po këta... Kështu fillon. Po këta pse shkojnë te ky? Erri Omar Ashivici? Po, të presi atje. Po këta pse shkojnë te ky? Sepse ai është freudian pra, i josh ai, e kemi. Ky është problemi. Këta pse shkojnë te ky? Ky është problemi. Ti ke një lexim. Se që ky i përdorta më duket e çuditshme. Ti ke një lexim. E kam një lexim, po është pak do një stjellim më të gjatë. Nuk kemi kohë ta bëjmë sot. Është sepse janë për mua janë të gjithë pjesë janë bashkëfajtor të mënyrës se si veprohet, pra është gjithë shoqëria mban përgjegjësi. Mund të jenë të majtë. Si u prish teatri? Të merr. Ta merrte më të prish teatrin. Jo, unë e di do të prishte. Si u kthyen heronjt e mbrojtjes teatrit në bashkëpunëtor në prishjen e teatrit? Po, e vërtetë është. Si vajti policia, si vajti qeveria, si vajti bashkia, si vajti në gjithë shoqëria, reagimi? Ishi grup. Njerëzish, pjesa tjetër e shoqërisë, këta janë. Pra, me gjithë respektin që kanë për zonjën Bozgë. Po mund të jetë e majtë ideologjikisht. Një inxhinier, një, jo, nuk ka rëndësi. Mund të jetë e majtë, çu është e majtë ajo. Po jo, angazhohet politikisht. Kur flasim si personalitet, personaliteti kur angazhohet po, një betejë qytetare si politike të tjera. Si teknicien për një mision të caktuar. Jo, të politikisht. Ka disa parimet veta, do nuk e kuptoj që për shkak një urbanist si mund të bëhet me Tiranë? Po sepse nuk e beson ku shikon? Po nuk e beson pra. Ku shikon katrauna e qytetit? Po nuk e beson që Tirana është ashtu. Po jo, një profesionist se kupton është ndërtuar mirë apo është ndërtuar keq. Një profesor doktore, humaniste madhe që shpëton njerëzit nga vdekja, nuk e beson që Rama është me Avdylajt që futet. Ska mundësi, këta e pastrojnë Ramën madje. Nuk e beson. Bën katarsis. E pagëzuan Ramën. Ajo e di. E pagëzuan e bën pa mëkat. Po, un po them që to dy priftresh atë. Po them prandaj e shtrova pyetjen se po e thjeshtuam gjëra që këto e beson këtë që thot Rama oroj kë punë. Un them që nuk e besojnë. Po pra se beson. Por nuk që ta shpjegoj nevojën. Është freudiane. E brendshme që ka një njerëz në një moshë caktuar, në një profesion të caktuar, me një emër të caktuar, që të afishohet politikisht, kjo do një shtjellim më të gjatë dhe s'kemi kohë. Unë po të them, një mjek e nderuar, një mjek e nderuar si Najada Çomo, që punon në spital, nuk e dija çfarë kushe punon. Nuk e dija që shëndetësia falas, u kthye shëndetësia me pagesë, me por nëse sa i thuhet që ti mund ta rregullosh këtë, nuk e di ajo që bën laboratorët në dalë shërbim privat. Nëse ti e ke pushtetin ta rregullosh këtë, o freudikisht ajo. Nëse sa ti thuhet. Futet në lojë. Ja, por nuk është kjo. Ajo është pra. Nëse Lulita Bozos 77 vjeç i thuhet që ti tani bëhesh deputet dhe ministre i ndërtimit, është interesi personal. Po por njeriu që interesi është. Atëherë s'ka rëndësi. Po them freudizmi kam gjithmonë që them. Freudizmi nuk është asgjë tjetër vetëm. Antidotën thuri. Jemi në fund 5 minuta të fundit. Dy antidota për ta shpjeguar për ata që nuk kuptojnë. Është kundër helmi. Kundër helmi. Vaksina. Virus, jo, vaksina. Antivirusi. Po, vaksina se si mos e haj populli. Jo, gjithë të. Populli për ta ngrënë e ka, po duhet t'i futesh një gjë tjetër, një më shumë nga ka që të haj këtej. Ah, bravo. Shkollak. Pra, populli i dëgjoj këtë dhe më thua, ja, po si dakord se debat s'ka më. Populli gjithsesi do haj një gjë, sipas dhe Haroldit ton Lasvellit. PD-ja tani duhet ta kishte bërë më përpara, unë këtë s'po e kuptoj pse. E mbajti gjithë luftën e vet politike dhe fabulën tani e mbajti tek strukturat. Ndërkohë që PD-ja duhet të rinovohet vazhdimisht. Atë që bën Rama, se duhet të rishpiket në prizon, duhet të rishpiket, duhet ta bën. Dhe Rama po rinovohet. Të ma prit se si kemi. Në Brezileri. Si kemi parë lista se tani dalin. Duhet se ka dhe pak ditë kohë dhe kjo është e fundit shpresë që kanë, të paktën që të kenë antidotin e kësaj. Duhet që të marrin njerëz. Jepi rini jepi. Jo të rini në kuptimin e moshës, duhet marrin njerëz të pa konsumuar politikë. Kjo ish ministra, profesionist, njerëz qoftë dhe politik, po të pa konsumuar më përpara, ta rinovojnë listën me gjak të ri, në mënyrë që njerëzit të shikojnë nga krau tjetër, prit se këtë ka më të mirë nga Lulieta. Ky është antidoti, pra. Dhe prit se këtë ka më të mirë nga... Kjo është vaksina, pra. Po, kjo është vaksina. Shkolla, si se bëri Basha këtë më burë? Nuk gjenë të Basha për shumë homolog të Lulietës? Gjenë më të mirë, më të mirë. Po, sepse si futi, shkolla? Po, duhet ta kuptojmë pra që kjo nuk është garë mes kualiteteve. Kjo është garë mes një regjimi dhe një individi që ka kap gjithçka dhe po kjo se stjepet... Ne elitarët më shkolla ku di njerëzit. Po mua po mpyet kë. Mirë, më në rregull, po ne kemi të njerëzve. Sipas meje pse Basha
Jemi dakord, po problemi është çfarë do vëmë. Nëse ky merr të njerëzit poshtë ato. Nëse Edi Rama merr na jadën. Jo, më ne zëvojmë. Nëse Edi Rama. Ata bëjnë militare pra. Patjetër. Jo, jo. Asi. Thjesht do flas. Nëse Ramsi merr na jadën çopën. E tha Ramsi, bravo. Dhe Basha merr plumbi peron. Kush është më i mirë? Mund të mbante Alimin. Është plumbi, jo, po është na jada. Prit, prit. Kush është më i mirë, Alimi apo na jada? Pyet njerëzit. Kush është më i mirë, Alim Kosova që ishte i rremosur edhe i zhgënjur par dia që doli te Eni Vasili? E mos qesh. Apo është Najada? E pra, kush është më popullor? Këtë po më popullor te njerëzit, se simboli fare profesionalisht. A vetë që është simboli i jetës, simboli i Covidit, është figura që ndroi që do na shpëtojë nga pandemia. Prevalon. Po Alimi është ginekolog. Dakor. Prevalonte si specialitet. Se Alimi pret fëmijët. Tani me Covidin s'ka shumë lidhje Alimi. Jo, Alimi punë të shpëtojmë njerëz. Shpëtojmë njerëz dhe pastaj të lindim. Alimi vla çdo gjë ajë, po son këtë dhe stomatolog. Alimi është shumë e rëndësishme që këto kohë të kafshojmë diçka, kupton? Alimi u fut vetë në freudizëm dhe tha. Ne do të kafshojmë diçka. Alimi u fut pufi, pam? Alimi u fut vetë në freudizëm dhe tha. Unë tha kam menduar të marr vetë Ramën, tha pas dy javësh në telefon dhe di them, dhe këtu është freudizmi apo thonjza? E tha, e tha. Më merr mua ta boj unë këtë punë. Ta boj unë. Ta boj unë për dy javë. Kjo është. Jo, është imagjino. Imagjino sikur ta thoshte këtë doktor Alimi, mbasi të ishte në listat e Partisë Demokratike. Ti thosh. Prit se mund ta marrin në listat e Partisë Socialiste, nuk e di. O vëlla, këta janë këtu. Unë jam i gatshëm. Ta shkoj Rama me të njëjtën video freudiane. Që ta marri zotin Alimi në listat e Partisë Socialiste. Dhe kjo ju ndan sot dhe kjo më të bukur këtë emision. Shkollau thot, populli nuk i hanë të gjitha rastet. Ti thua në të gjitha rastet populli e hanë. Është vërtetuar shkencërisht. Edhe kur ja themi madje. Përveç se ore nuk e ndan o zotri, nuk e ndajnë terrenin shqiptar. Nuk e ndajnë dy zonja të nderuara votën për Edi Ramën. Jo vetëm zonjat. As zotrin që do marri, as emra që do marri. Vota në Shqipëri është ndar vetëm është vjedhur. Mirë është tjetër historia jo. Këta e kanë ndarë votën apo? Ato mandate ku si janë ndarë? Se ti more Arjan Çanin dhe unë zgjodha Curin dhe po bëjmë gar personalitetesh. Kush qyri në parlament? 2013. Mund ta ndodhi tani? A dolën 22? Mund ta rregulloj tani ai. Po ata 22 ishin intelektual, personalitete dhe me ta 22 janë mbushin mendjen e Tirana. Tmerr, tmerr. Popullit shqiptar me personalitetet që dolën nga parlamenti? Tani do. Apo intelektualet e shuar të bashkive Kavaj, Kruje, Rogozhine, çfarë ato si diem. Kto i bindën profesionistët, ata janë profesionistët. Duhen kapur gjitha shtresat pra. Profesionistët, profesionistët. Dhe banditin. Banditi për banditin. Unë kam i teori tjetër. Unë them, ai që kap banditin, nuk e mbulon dot me fasadën e njerëzve të nderuar. I duhet dhe fasada për propagandë. Po nuk ha njerim apo të thë. E ha. Jo, jo. Po nuk e ha. Ai undan, shkollaku thotë duhet. Po. Po shkollaku mendon që nuk e ha njerim. Duhet. Ti thua që e han, është e vërtetuar. Do këtë të kuptoj. Por Rama, sepse Curi tha, Curi tha, opozita duhet të kishte marrë sa personalitete të tjera. E ka tani mundsinë. Ta binte, dhe un po them. E ka tani mundsinë. Garën nuk e ka me personalitete, Garën, a është e zonja mos a lejoj të vjedhi? Jo, s'është e zonja. A është e zonja në brekutit e votimit, aty fitojnë zgjedhjet. Me shkollakun takohemi sërish në këtë studio, po e lë të lirë tani bashkë me Curin se kemi sa muhabet të tjera. Do vlasim për futboll zonja zotrin. Po, futboll shumë interesant, nuk keni dëgjuar ndonjëherë të histori. Shkullak, do takohemi prap. Nesër. Bati, a? Apo ikën nesër. Jo, nesër, jo, takohemi shumë shpejt te kafena në studio, se ashtu çdo ditë takohemi ne. Se prapojmë, po ndërkohë me Curin do jemi javës tjetër tu. Bashk me Shkullakun dhe me Curin, falenderoj jashtëmase për këtë bisedë interaktive dhe për të debat që ndodhi sonte. Po i lë të lirë e pas pak në studio Erion Mala i zonja zotri, të vlasim për Institutin Konfucius, ose për Konfucius Football Club. Që janë këta futbolu në formator? Jo, nuk janë kinezë. Jo, po në fakt po, ka lidi me Kinë. Konfucius është filozofi kineze. E pa pare, di. Do nga vjen e vaksinat nga Kina, sa arrova të athem dhe të lajmë. Dhe nga Rusia. Sepse... A, po erdhen... Thoshte nuk do marrin vaksina nga... Ka nevoj për banditët më, pasaj. Do vi nga Kina. Po erdhen, s'ka që dhe kineze, ikën dhe banditët. Ej, ftoj Erion Malaj në studi e pasat vina të letjo. Erion Malaj, falendeje shkullakë.